Mirëserdhet në imazhin e ditës të nderuar shikues, e kemi nisur edhe sot një orë më herët imazhin e ditës për shkak të takimeve të rëndësishme që po zhvillohen në kryeqendrën gjermane. Në Berlin tashmë është duke u zhvilluar takimi i kancelarit gjerman Olaf Scholz me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Po i shohim pamjet e drejtë për drejta që vijnë nga Berlini, atje ku vetëm pas pak pritet të dalin në konferencë të përbashkët për media kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministri Kurti. Do ta sjellim drejt për drejt konferencën e tyre. Takim ky i cili ka nisur në orën 15:30 minuta, ndërkohë që në orën 17:30 është parapar takimi i kancelari gjerman me presidentin serb Aleksandar Vučić, derisa një darg e përbashkët është paralajmëruar për në orën 19:45 minuta ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku i pranishëm në këtë darg do të jetë edhe emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, nga se edhe Lajçak është pjesë e takimeve që po zhvillohen sot në Berlin. Ndërkohë do të mbetet të shihet se cilat do të jenë mesazhet gjermane, por ajo që pritet padyshim do të jetë shtytja përpara e fillimit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dihet se deri më tani kryeministri Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i kanë zhvilluar dy takime, por që nuk ka pasur rezultate konkrete. Nëse sonte do të realizohet kjo darka në orën 19:45 ashtu siç është paraparë dhe është paralajmëruar, atëherë kjo do të jetë takimi i tretë ndërmjet Kurtit dhe Vučićit. Duhet theksuar se më herët shefi i BE-s për politikë jashtme Josep Borrell kishte deklaruar se nuk do t'i ftonte më në takim Kurtin e Vučićin pa pasur diçka konkrete. Andaj do të mbetet të shihet nëse takimi i Berlinit, takimi tek kancelari gjerman Olaf Scholz, njëherë ai që është duke zhvilluar tani me kryeministrin Kurti, dhe takimi tjetër që do zhvillohet pas pak orësh me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, do të sjellin diçka konkrete mbas edhe mesazhe konkrete, dhe do të mbetet të shihet nëse edhe pas darkës e planifikuar për orën 19:45 do të mund të shohim nëse do të ketë diçka konkrete lëvizje në atë në nisjen e dialogut Kosovë-Serbi në nivelin e lartë politik, sepse kemi parë disa takime kanë qenë në nivelin e krye negociatorëve, ishte edhe takimi i fundit që u zhvillua për targat, por që nuk pati asgjë konkrete. Do të shkojmë drejt për drejt në konferencën për mediat kryeministrit Kurti dhe të kancelarit Olaf Scholz dhe do të rikthehemi sërish në studio. Ich begrüße Ministerpräsident Kurti sehr herzlich hier in Berlin. Përshëndes me shumë përzemërsi kryeministin Kurti në Berlin. Albin Kurti dhe unë zhvillohem një bisedë shumë të mirë dhe produktive, ram dhe akord që do të vizitoj së shpejti në Prishtinë në kuadër të një udhëtimi balkanik. Një temë e rëndësishme bisedës sonë ishte natyrisht lufta e Rusisë kundër Ukrainës. Kosova, një vend me histori ende të freskët të luftës, u pozicionuar për këtë shumë herët me qartësi dhe në partneritet me Bashkimin Evropian në të gjitha forumet ndërkombëtare dhe i mbështet sanksionet. Kjo meriton vlerësim të madh. Unë i paraqita kryeministrit bindjen time, Ballkani Perëndimor është pjesë e Evropës, të gjitha vendet e Ballkanit duhet të hyjnë në të ardhmen të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Këtu bën pjesë natyrisht Kosova, njëja ndërkombëtare të së cilës Gjermania e ka mbështetur. Me Serbisë dhe Kosovës. Sepse unë jam i bindur, pikërisht në kohë si këto, kur në një rajon shumë pranesh zhvillohet një luftë brutale, ka rëndësi qendrore që të dyja vendet të zgjidhin konfliktin hap pas hapi. Me këtë ato do të jepin një kontribut për paqen dhe për sigurinë në Ballkanin Perëndimor, por dhe për gjithë Evropën. Objektivi i dialogut të Brukselit është një marrëveshje gjithë përfshirëse e qëndrueshme midis dy vendeve, që u hap dy vendeve perspektivën e Bashkimit Evropian dhe kontribon për stabilitetin rajonal. Unë e inkurajova Albin Kurtin për bashkëpunim konstruktiv në negociata. Në fund-fundit bëhet fjalë që nga marrëveshja të përfitojnë njerëzit në të dyja vendet e Ballkanit Perëndimor në tërësi.
sepse parakushti më i rëndësishëm për investime dhe vende pune dhe për në këtë mënyrë dhe për perspektiva për të rinjt është stabiliteti, para së gjithash besimi në një të ardhme në paqe të rajonit. Krahas këtyre temave të rëndësishme, ne folëm edhe për marrëdhëniet tona dypaqe. Gjermania dhe Kosova janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën, midis të tjerave, edhe përmes 400.000 qytetarëve dhe qytetarëve në Gjermani me rrënjë kosovare. Edhe ekonomikisht, ne jemi të ndërthurur ngushtë, Gjermania është investori më i madh bilateral në Kosovë. Kryeministri Kurti më informoi për kursin impresionues të reformave që ka nisur ai. Rëndësi të madhe ka luftimi i korrupsionit dhe forcimi i sondimit ligjit, të cilin qeveria kosovare e ka bërë pikë rëndesë të punës saj. Përparimet këtu nuk arrijen brenda NATO-s, por ato janë me rëndësi qendrore për qytetarët dhe qytetarët, për të hapur sidomos të rinjve perspektiva dhe shanse. Ne jemi të gatshëm ta mbështesim Kosovën për këtë me gjitha fuqitë. Rëndësi thelbësore për presat e ardhshëm kanë dhe mbrojtja e klimës dhe kthesa energjetike. Për zhvillimin e energjive të ripërtëritshme, Kosova ka ende shumë punë para vetes. Prandaj jam veçanërisht i gëzuar për angazhimin e përbashkët të qeverive tona në këtë fushë, gjë që do ta forcoj pavarësinë energjetike të Kosovës dhe do të përmirësoj cilësinë e ajrit atje. Përparimi i mëtejshëm duhet të bëhet tani dhe në liberalizimin e vizave për Kosovën. Qeveria federale e ka fiksuar këtë si objektiv në marrëveshjen e koalicionit. Për këtë unë angazhohem me këmbgulje në Bashkimin Evropian në biseda me partnerët, angazhohem me këmbgulje. Shumë e rëndësishme këtu është dhe bashkëpunimi rajonal në Ballkanin Perëndimor, ai ka potencial të madh për zhvillimin e të gjithë rajonit. Me procesin e Berlinit, Gjermania ka vite që angazhohet në këtë drejtim. Këtë dëshiroj ta bëj së bashku me partnerët me një ftesë në Berlin në gjysmën e dytë të vitit. Dëshiroj ta rigjallëroj me një ftesë. Projekti aktual më i rëndësishëm i gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor në kontekst të procesit të Berlinit është krijimi i një tregut përbashkët rajonal. Këtu shpresoj që do të arrijmë të përfundojmë me shpejtësi katër marrëveshje të rëndësishme për lëvizjen e lirë të personave dhe njohjen e diplomave profesionale. Siç e shihni, patëm shumë tema dhe gëzohem që do t'i vazhdoj ato në një vizitë në Prishtinë. Freizügigkeit und Anerkennung von beruflichen Abschlüssen zügig zu einem Abschluss zu bringen. Sie sehen, wir hatten viele Themen und ich freue mich darauf, dass bei einem Besuch Germania ist Vend Mik dhe Aliat strategik për Kosovë. Dy vendet tona ndajnë vlera të përbashkëta të lirisë, të demokracisë. Groth në këtë vizitë të parë timen dhe delegacionit tonë në kancelari si kryeministër e qeveri e re e Republikës së Kosovës. Gjermania është vend mik dhe aliat strategjik për Kosovën. Dy vendet tona ndajnë vlera të përbashkëta të lirisë, të demokracisë dhe të barazisë në mundësi për të gjithë. Me kancelarin kemi shfrytzuar mirë këtë kohë për të diskutuar temat rëndësishme për dy vendet tona, por edhe për kontinentin ton me të cilin është i lidhur fati ynë i përbashkët. Teme parë natyrisht ishte ajo e luftës në Evropë, pra e invazionit dhe agresionit të paprovokuar dhe të pajustifikuar të Rusisë në Ukrainë, të cilin Republika e Kosovës e dënon ashpër dhe e ka dënuar që në ditën e parë. Mbi bazën e kapaciteteve tona, jemi solidarizuar me popullin dhe shtetin e Ukrainës, duke vendosur sanksionet në linjë me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi ofruar strehim dhe kushte për punë për 20 gazetarë të Ukrainës dhe muajin e kaluar, me 17 prill, i kemi ofruar mirëseardhje Ludmila Makej, e cila është gazetarja e parë e cila është strehuar në Kosovë. Po ashtu kemi ofruar mundësin që të strehojmë drejt në 5.000 refugjat dhe kemi hequr vizat për qytetarët e Ukrainës. Imazhet e bombardimeve dhe djegjeve, masakrave e të përdhunimeve në Ukrainë nga forcat ruse, populli ynë i përjeton rënd, sepse i ka jetuar thellë nën lëkurë para 23 viteve nga regjimi gjenocidal i Slobodan Miloševićit,
i cili u ndalë vetën falë bashkimit të botës demokratike me ndërhyrjen e NATO-s. Kancelarin e njoftova gjithashtu edhe për progresin e Kosovës në një vit qeverisje dhe rezultatet që kemi arritur në zhvillimin e ekonomisë, por edhe në përmirësimin e të gjithë indikatorve të demokracisë, të cilët e kanë kthyer shpresën të qytetarëve të Kosovës, por edhe e kanë bërë Kosovën fanar shpresë për mbar Ballkanin Perëndimor. Në Kosovë demokracia funksionon, opozita i fiton zgjedhjet, mediet janë të lira dhe qytetarët e Kosovës nga etnitë pakic gëzojnë të drejtët të garantuara kushtetuese, të cilët janë më të mirat në Evropë. Në këtë vit qeverisje kemi bërë përpjekje të mëdha për të fuqizuar sundimin e ligjit dhe kemi pasur sukses në luftimin e kontrabandës, krimit dhe të korrupsionit. Po ashtu kemi filluar reformat në administratë dhe në sektorin e drejtësisë dhe së fundmi kemi hapur edhe gjykatën komerciale për të zgjidhur mosmarrveshjet midis bizneseve në kohë rekorde. Të gjitha këto do të ndihmojnë për një ambient më të mirë të bërit biznes në Kosovë. Biseduam për marrëdhëniet e shkëlqyeshme bilaterale mes Kosovës dhe Gjermanisë, por edhe mes dy popujve tanë. Këtu në Gjermani, ne kemi numrin më të madh të mërgatës jashtë vendit. Siç e tha edhe kancelari Scholz, rreth 400.000 qytetarë të Kosovës jetojnë dhe punojnë në Gjermani dhe ata janë një urë e mirë mes dy vendeve tona pasi janë të mirë integruar dhe janë punëtorë të zellshëm. Shumë nga ta kanë shprehur interesimin që të investojnë edhe në Kosovë, prandaj edhe unë eftoj kancelarin që ai të vijë në Kosovë me një delegacion të gjerë investitorësh dhe të shohin mundësitë e investimeve të cilat Kosova i ofron e që janë të shumta, qoftë në fushën e përpunimit industrial, të energjisë së ripërtrishme, turizmit malor, pastaj industrisë minerale dhe realokimit përmes asaj që quhet nearshoring. Kosova ka një fuqi të re punëtore dhe të talentuar dhe mundësi tejet të mëdha e të mira. Kosova është tregim suksesi, prandaj edhe kemi nevojë për ndihmën e Gjermanisë si shtet tejet i rëndësishëm brenda Bashkimit Evropian dhe akter i rëndësishëm në botë. Pavarësia e Kosovës duhet të njihet nga sa më shumë vende, duke përfshirë edhe 5 vendet nga Bashkimi Evropian në mënyrë që edhe ato t'ju bashkohën 22 shteteve njohëse dhe në këtë mënyrë të pamundësojmë krijimin e narrativave të dëmshme dhe ekuivalencave false. Nga kancelari Scholz kërkova që Gjermania ta shtyjë përpara liberalizimin e vizave për Kosovën. Në korrik, pra edhe 2 muaj, bëhen 4 vite prej se Komisioni Evropian ka rekomanduar liberalizimin e vizave për Kosovën për herë të dytë dhe ka konstatuar që Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret. Tash është koha të thuhet se mjaft është mjaft dhe kjo çështje të vendoset për vendimmarrje në Këshillin e BE-s, pasi Kosova i ka kryer detyrat e shtëpisë e është rrova që edhe Bashkimi Evropian ta bëjë të njëjtën. Gjithashtu, dy hapa që do të ndërmarrim janë aplikimi për antarësim në Këshill të Evropës dhe në partneritetin për paqe të NATO-s, ku llogarisim mbështetjen e Gjermanisë. Biseduam edhe për bashkëpunimin rajonal. Për Kosovën, bashkëpunimi rajonal nuk është zëvendësim për antarësim në Bashkimin Evropian, por për shpejtim. Ne mbështesim plotësisht procesin e Berlinit dhe e mirëpritëm për kushtimin e kancelarit për të rifiluar këtë proces me një dinamik të re. Po ashtu, ne mbështesim tregun e përbashkët rajonal, i cili ndodhët brenda procesit të Berlinit dhe rregullave të Bashkimit Evropian, është gjithë përfshirës, i ka 4 lirit, prandaj edhe nuk mbështesim iniciativat e tjera paralele. Për Kosovën është rëndësishme që në këtë proces qytetarët të jenë përfituesit përfundimtar, saksisht siç e tha edhe kancelari Scholz. Barazia e palëve dhe trajtimi i barabartë është i rëndësishëm, kurse njohja e dokumenteve është qendrore për të zbatuar çfarë do marrveshje që arrihet. Në lidhje me dialogun me Serbinë, e njoftova kancelarin se Kosova është proaktive dhe konstruktive në dialog, duke sjellë edhe propozime në linjë me vlerat e Bashkimit Evropian. Dialogu duhet të jetë i përqendruar në njohje reciproke, pra
jo në një njohje cila vjen në një fund të procesit të gjatë, por si dialog për marrëveshje me njohje reciproke në qendër. Pikpamja e bindja jonë është që njohja reciproke duhet të jetë në qendër e jo në fund. Ne jemi të përkushtuar që të ecim shpejt, të kemi rezultate konkrete dhe të bashkëpunojmë shumë. Ju faleminderit, kancelar Scholz, dhe jam shumë i gëzuar që do t'ju mirë presë në Prishtinë. Atëre, i ndëruar i kancelari Scholz, jam Gentiana Begolli prej Televizionit Publik të Kosovës. Në adresimin tuaj thëtë se prisni një marveshje gjithë përfshirë se kur flasim për dialogun Kosovë-Sërbi. Mendoni se takimi sontëm dërmjet Kryeministrit Kurti, Presidentit Sërb Vučić, ku do tjetë pjesë marës edhe Zotri Lajçak, do të kontribuojnë në këtë edhe më shumë se më hirët dhe i qështje tjetër, qëpar do tjetë konkret roli Gjermanisë në këtë proces? Schönen Dank für die Frage und die Gelegenheit noch einmal zu vertiefen, was uns dhe kjo do të funksionoj vetëm përmes marrëveshjeve konkrete që do rinë të dyja vendet. Edhe janë shumë detaje këtu, por natyrisht këtu bën pjesë edhe ajo që ka bërë Gjermania prej kohësh, pra është njohja e Kosovës. Këto janë tema për cilat kërkojnë strategji të shkurtër apo të gjata, por të gjitha duhet të bëjnë përparime shpejt. Prandaj, ne me gjithë dëshirë japim mbështetjen tonë në këtë drejtim dhe ofrojmë për këtë dhe një kuadër në mënyrë që kjo të arrijet, se të ne nuk jemi arbitra, që ne nuk gjykojmë se kush ka të drejtë, por jemi ata që ofrojmë mundësinë për të pasur leadership, që liderat të ushtrojnë leadershipin. Kjo është rëndësishme, kam përshtypjen që vullneti është shumë i madh për të bërë përparime, prandaj është shumë e rëndësishme që këto gjëra të kjenë parasysh përveç gatishmërisë sonë për të krijuar kuadrin. E para është rijallërimi i procesit e Berlinit. Procesi i Berlinit ka dhënë një kontribut shumë të madh për bashkëtesën e Ballkanit dhe që ne dëshirojmë ta nxisim. Dhe e dyta është natyrisht çështja e antarësimit në Bashkimin Evropian, për cilën kemi folur, për mendimin tim, është diçka e rëndësishme. Ne të gjithë e dim që është një perspektivë realiste. Ja vlen që të merren vendime dhe për ja vlen të biesh dakord në këtë situatë. Faleminderit, zoti kancelar. Banka Botërore uli prognozat për Ballkanin si pasojë e luftës përballë kësaj rritje të uljes së prognozave të rritjes. Ndoshta Bashkimi Evropian mbase dhe Gjermania mbase duhet i rrisë Gjermania dhe Bashkimi Evropian ndihmat për rajonin, sepse vazhdimi jeton edhe që nga përmirësimi i kushteve të jetesës atje. Zoti Kryeministër, ju e akuzuat Rusinë që Rusia i nxit me ndërgjegje tensionet në rajon. A keni, do të thënë, indikacione për këtë që mund na i paraqisni? A keni në frak? A keni në fakt frikë që Ukraina do t'ja kalojë shtetet Ballkanit perëndimor për sa i përket antarësimit të Bashkimit Evropian apo në organizata të tjera? Ndoshta e keni për ju? This is in der Tat so, dass es dringend notwendig ist, dass wir einander beistehen und helfen. Und das geschieht ja auch die ganze Zeit. Deshalb ist das Commitment, dass die Europäische Union in dieser Frage in der Vergangenheit zu engagieren. Auch gerecht werden. Was jetzt den Kosovo betrifft, oder Kosovo betrifft, ist es so. Ekziston angazhimi që auch gerecht werden, was jetzt konkret den Kosovo betrifft oder Kosovo betrifft, ist es so, dass der Kosovës në vitin e kaluar ka pasur rritje ekonomike prej 10% zu verzeichnen
investimet e huaja direkte janë rritur për 22%, të hyrat tatimore janë rritur për 34% pa ndryshuar politikën fiskale. Pra kur njerëzit kanë shpresë, janë optimist, ata më parë shpenzojnë se sa kursejnë, dhe kur shohin që nuk ka korrupsion në qeveri, janë më shumë të gatshëm që të paguajnë taksa dhe të kontribuojnë për shtetin. Pastaj, krahasuar me dy vite më parë, buxheti i shtetit është rritur për 26%. Shpenzimet, investimet kapitali janë rritur për mbi 10%, e eksportet janë rritur për 83%. Në veçantëri, prej investimeve të huja janë rritur investimet nga Gjermania. Ato pothuajse janë dyfishuar. Stabiliteti institucional, sundimi i ligjit dhe shpresa tek popullësia ndikojnë pozitivisht për ekonominë. Ne dim që ka autokraci të ndryshme në përbot që dëshirojnë ta dëshmojnë se zhvillimi ekonomik nuk ka nevoj për demokraci. Por Kosova, një vend i cili ka dalur nga lufta në brezin aktual që jeton sot, po e dëshmon të kundërtën, se edhe demokracia cilësore, edhe zhvillimi ekonomik shkojnë bashkë me njëra tjetër. Në kundërshtim prej disa narrativave që zhvillimi ekonomik ecë më mirë me autokraci. Jo, edhe demokraci, edhe zhvillim. Që të dyja. Këto duhet t'i ushqejmë edhe duhet t'i mbrojmë. Në Ballkanin Perëndimor ka faktorë që i dirigjon Kremlini, që janë edhe shtetëror, edhe shoqëror, e që paraqesin rrezik për paqen edhe sigurinë. Ne nuk jemi të friksuar, por jemi vigjilent. Jemi të kujdesshëm, dhe ndonë se Kosova nuk është ende në NATO, NATO e është në Kosovë. Ndonë se Kosova nuk është ende në Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian është në Kosovë. Ne nuk kemi alternativë përveç se Bashkimit Evropian dhe NATO-s, dhe do të mbrojmë vendin ton edhe progresin ton nga çfarëdo rreziqesh që do të mund të na shfaqet. Alban Muazir për Index Online, një pyetje për kancelorin. Zotë kancelor, ju pa qenë pro heqjes së vizave për Kosovën. A kemi ndonjë periudhë konkrete se kur do të ndodhë kjo? Në një afat apo? Në Deutschland ti. Me qenë se Gjermania e kam prej kohësht që e kam bështetur, ne shpresojmë që kjo të ndodhi në mënyrë rapide, në mënyrë të shpejt, mendimi, qëndrimi ju në të çështje shumë i qartë. Ne dim që kemi një zhvillim, kemi një regjim shumë të hapur për migrimin e punës në Gjermani, por prandaj ne jemi të mendimit që liberalizimi i vizave mund të funksionojë mirë. Për sa i përket periudhave kohore, ne nuk e themi dot se kjo varet nga organet të tjera, megjithatë ne jemi të interesuar që kjo të ndodhë shpejt. Zoti kancelar, tha që doni të jemi në të rikjellorën e procesin e Berlinit. Deri tani, procesi i Berlinit ka dhënë ide të mira, por ka sjell pak gjëra si proces. Çfarë dëshironi të sillni të re në këtë proces, në mënyrë që të funksionojë me të vërtet? Meqense edhe Zoti Kurti e mbështet, dhe mund të na thoni Zoti Kurti edhe pse e mbështesni këtë në vend të ideve alternative? Eigenen Gesprächen nicht geführt. Unë e di nga bisedat që kam zhvilluar dhe nga paraardhësia ime që procesi i Berlinit vlerësohet shumë nga shtetet e Ballkanit, që shtetet pjesëmarrëse marrin pjesë me dëshirën në procesin e Berlinit, e di edhe nga kontaktet me shtetet që gëzohen shumë që kancelari i Republikës Federale të Gjermanisë e bën këtë çështje të tillë dhe që e vazhdon të proces me shtetet, prandaj dëshiroj ta bëj këtë. Ne po përgatitemi që ta bëjmë në gjysmën e dytë të vitit. Unë do të shkoj së shpejti në rajon dhe pjesërisht kam takuar një lider këtu, dhe
ne do të kemi një bazë të mirë në mënyrë që bashkëpunimi atje të funksionoj dhe që të arrim rezultatet mira. Kjo nuk mund të shpallet ex katedra nga lartë, por duhet arritur së bashku. Por ne kemi një interes të madh që ne ta bëjmë, që unë ta bëj këtë dhe unë këtë do ta bëj. Për neve, Evropa është kontinenti ynë dhe Bashkimi Evropian është fati ynë. Të gjitha iniciativat rajonale ne i pranojmë, i mirëpresim dhe i konsiderojmë të dobishme. Atëherë kur e kemi Bashkimin Evropian brenda si vlerë dhe gjithashtu pjesëmarrës aktiv. Gjitha iniciativat e tjera paralele, të cilët dëshirojnë të hapin Ballkanin për fuqit nga lindja ose veri lindja, ne nuk i mirëpresim dhe konsiderojmë që janë të panevojshme. Kosova dhe Ballkani janë të hapura për Bashkimin Evropian dhe NATO-n, janë të hapura për Gjermaninë dhe kjo është mos e mjaftueshme. Faleminderit shumë zonja Zotri. Atëherë kemi qenë drejt për drejt nga Berlini me konferencën e kryeministrit Kurti dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz pas një takimi të rëndësishëm i cili ka përfunduar pak më herët e që i pam në konferencët drejt për drejt edhe kryeministrin Kurti dhe kancelarin Olaf Scholz. Kancelari gjerman, sikur se paraardhësia e ti Angela Merkel, e cila tashmë më nuk është në pozitën e saj, por Olaf Scholz ka vazhduar të flasë dhe të mbështes Kosovën, duke përmendur se Ballkani Perëndimor, integrimi Ballkanit Perëndimor, është pjesë e Evropës dhe gjithsesi duhet të antarësohet në Bashkimin Evropian. Pra, në qendër të diskutimeve të kancelarit gjerman Olaf Scholz, ka qenë antarësimi i Ballkanit Perëndimor në strukturat e Bashkimit Evropian, duke përfshirë këto edhe Kosovën. Ndërkohë që duke folur për këtë pjesë, edhe kryeministri Kurti ka deklaruar se Evropa është kontinenti ynë dhe se Bashkimi Evropian është fati ynë, duke u ndërlidhur me procesin e Berlinit dhe duke nënkuptuar Ballkanin e hapur, kryeministri Kurti ka deklaruar se Kosova është interesuar vetëm për procesin e Berlinit dhe se nuk ka nevojë për një iniciativë paralele. Dihet se procesi i Berlinit është një iniciativë nisur dhe udhëhequr nga Gjermania për të parafruar vendet e Ballkanit Perëndimor më afër Bashkimit Evropian. Pra, duke u ndërlidhur me këtë temë, kryeministri Kurti tha se kjo do t'i mjaftonte Kosovës sepse nuk janë të interesuar që të hapet Ballkani për vendet e lindjes, por janë të interesuar që të jenë të hapur vetëm për vendet e Bashkimit Evropian dhe për NATO-n. Në këtë takim ndërmjet kryeministrit Kurti dhe kancelari gjerman Olaf Scholz, gjithsesi është diskutuar edhe për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për çka edhe vet kancelari Olaf Scholz deklaroi se ka parë një vullnet për të vazhduar dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërkohë që kryeministri Kurti e ka potencuar faktin se njohja e ndërsjell ndërmjet Kosovës dhe shtetit fqinj verior Serbisë duhet të jetë në qendër e jo në fund të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gjithashtu ndërmjet kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrit Kurti në këtë takim të sotëm në Bruksel, jo por në Berlin, sepse ne jemi mësuar që më shpesh ta përmendim Brukselin për shkak të takimeve që zhvillohen rëndom atje, është diskutuar edhe për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Në këtë pikë kryeministri Kurti e ka ftuar kancelarin gjerman Olaf Scholz që të vinë në Kosovë me një delegacion të investitorëve gjerman dhe të shoh investimet për të bërë në Kosovë, ndërkohë që kancelari Olaf Scholz ka përmendur se edhe në këtë pikë Kosova dhe Gjermania kanë marrë dhënie të shkëlqyer
tjera, mandje ka përmendur faktin se Gjermania është një për investitorve më të mdhenjë në Kosovë, ndërko që vetë kancelari Olaf Scholz e ka konfirmuar dhe e ka paralajmëruar së shpejti një vizit të tijen në Kosovë. Gjithashtu gjatë këti takimi, kryeministri Kurti ka folur edhe për luftimin e krimit e korupcionit në Kosovë, ka pasur edhe temat të tjera, por gjithashtu duhet mos lëm pa përmendur liberalizimin e vizave, për çka kryeministri Kurti tha se është mjaft, përmendi faktin se para 4 vitesh Komisioni Evropian për herën e dytë kishte deklaruar se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret, me këtë natyrisht u pajtua edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, por i pyetur se a mund të flitet në një datë e sakt se kur Kosova mund të marrë liberalizimin e vizave, a i tha se nuk është në dorën e Gjermanisë, duhet të shihet vendimi i Këshillit Ministrave të Bashkimit Evropian, por gjithsesi edhe Olaf Scholz edhe në këtë takim, në këtë konferencë, pas takimit me Kryeministrin Kurti, e përmendi faktin se Gjermania do ta përkra dhe e përkra liberalizimin e vizave për Kosovën, ashtu se që edhe më herët kanë deklaruar edhe zyrtarët e tjerë Gjerman. Një takim tjetër kryeministri Kurti do ta zhvillojë pas pak edhe me ministrin e jashtme gjermane, krye diplomatën Annalena Baerbock, ndërkohë që vetë kancelari gjerman Olaf Scholz do ta pres në një takim tjetër të ndarë presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ndërkohë në këto takime ka marrë pjesë edhe emisari special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, ai në orën 19:45 do të mbledh në një darkë këtë përbashkët kryeministrin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić, që ky do të ishte takimi i tretë, nga se që prej korrikut vitit kaluar, Kurti e Vučić nuk kanë arritur që takohen dhe edhe pas atyre dy takimeve që i kanë zhvilluar nuk ka pasur diçka konkrete. Ekipi jon, kolegja Gentiana Begolli-Pustina, është në Berlin duke i përcjellur gjitha këto zhvillime dhe ne sigurisht se do t'i sjellim të gjitha drejt për drejt. Do ta vazhdojmë bisedën për këtë temë në studio me njohësen e zhvillimeve politike Arta Tahiri Beqa, por mos e ndroni kanalin sepse do të kemi edhe lidhje tjera të drejtë për drejta dhe do të cilim edhe informacione tjera të drejtë për drejta nga takime që pritet të zhvillohen vetëm pas pak në Berlin. Arta, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjeta. E kemi dëgjuar bashkë konferencën e kancelarit gjerman Olaf Scholz, por edhe të kryeministrit Kurti, nga jo që dëgjuam, cilat ishin si pas jush ato mesajet konkrete që dha Gjermania për Kosovën? Është për të vlerësuar pozitivisht qasja e kancelarit gjerman në rritheksimin e pozicionimit të Kosovës dhe bashkëbisedimit që ka pasur me zotit Kurtit dhe kancelarit gjerman. Ai rritheksoi që Ballkani Perëndimor është një çështje të cilën ata e shohin me një seriozitet gjatë gjithë kohës siç e kanë parë dhe vazhdojnë ta shohin, sigurisht që luftrat mes Rusisë dhe Ukrainës dhe ndryshimet gjeopolitike, ekonomike që kanë ndodhur tani më, kërcënimet ndaj Evropës e kanë bërë që në fakt të ripozicionohet ose të rishifet edhe shumë me detaje bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Në deklaratën e tij të përbashkët në këtë konferencë u rithekësua që ka shumë rëndësi që Ballkani Perëndimor të jetë pro-Evropës, do të thotë që vuri në theks që duhet pa tjetër gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë qasjen dhe vizionet tyre pro-evropian, e rritheksoj mbështetjen dhe e vlerësoj në fakt mbështetjen e Kosovës për pozicionimin e saj mes luftrës dhe Ukrainës, një gjë e cila në fakt është në favorin ton, është për të vlerësuar dhe është mirë që u rritheksoj se është një vlerësim dhe një qëndrim të cilën Bashkimi Evropian, por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kanë vlerësuar me një notë të lartë pozitive. Madje sipas kryeministrit Kurti, temë e parë ishte agresioni rus në Ukrainë. Prandaj dëgova dhe analizën e këtij bashkëbisedimi edhe konferencës së përbashkët, sepse kjo ishte realisht dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është pikërisht një rindezje këtij dialogut si pasojë e situatës aktuale mes Rusisë dhe Ukrainës, sepse e dim që gjitha deklaratat, në qofse shkojmë pak një javë ose dy më herët nga mesi i prillit, patëm vizitat të shumta, të jashtëzakonshme nga në senatorët, nga zëvendës sekretarët të Shteteve të Bashkuara të SBA-s, kongresmen, të cilët realisht për një kohë shumë të shkurtër dhanë një mesazh shumë të qartë, do thotë që Ballkani Perëndimor, ata nuk patën vizitë vetëm në Kosovë, patën vizitë në Bosnjë, në Serbi dhe në Kosovë, dhe këto janë ato vatra të cilat në fakt është dhe synimi i Rusisë, çasja e Rusisë që dëshiron të krijojë një destabilitet në rajon. Kjo nuk i konvenon realisht
as neve, po absolutisht as bashkimit Europian, po as shteteve të bashkurat e Amerikës. Dhe gjithë këto vizitat të një pas njërshme, gjithë deklaratat e tyre për rinisin e dialogut, për një vend, rinisja dialogut realisht me një theks për të marrë një format pak më ndryshe. Ne dim, për qenë të sinqerë, sepse, si që thate dhe ju, kemi vetëm se dy takime në nivel krerë shtetit, sepse takimet kam pas në nivel të krye negociatorve, ose përfaqësues dhe negociatues, të cilët në fakt ato nuk kanë qenë frytëdhënëse, për qenë të sinqertë. A dhe disa kanë dështuar më herët. Kanë dështuar. E kam thënë, edhe ritheksoj, filloj të shkojnë në një format, po thuaj se teknik, më shumë se sa një format politik. Lufta fundit mes Rusisë dhe Ukrainës e ndryshoi formatin. Nuk është më e njëjta kornizë, realisht ka marrë një format pak më të bindshëm dhe më politik, do thoja, sepse po ndikon në politikën rajonale të Ballkanit Perëndimor, lufta ka ndikuar edhe në ekonominë, sepse e dim se edhe ekonomia e vendit dhe zhvillimet domethënë kanë ndikuar nga gjithë këto rrethana të luftës që kanë ndodhur dhe vazhdojnë të jenë mes Rusisë dhe Ukrainës. Dhe unë e pash edhe një mbështetje ose një riqëndrim të zotrit Kurti, ku theksoj që është pro dialogut, është konstruktiv Kosova që të bëjë një zgjidhje të dialogut, ritheksoj mendimin që jemi pro bashkimit evropian dhe jo unionave ose formave të ndryshme të thotë të tregut të lirë edhe formave të tjera të politikës, ekonomisë politike në vend, dhe gjitha këto të bëjnë të dinë që të kuptosh që është menduar pak më me seriozitet situata e Kosovës, dhe unë mendoj edhe e pash në fakt një gjë pozitive nga ky takim që Kosova është interesuar që të ketë një format sa më të mirë dhe në favor. Kosova realisht është në pozitë favorizuese në këtë moment, sepse kemi deklarata nga gjitha aktorët të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara që janë pro Kosovës. E vlerësoj rithekësimin e zotrit Kurti, i cili thotë që negociatat, bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë duhet të fillojnë me njohjen reciproke. Që njohja duhet të jetë në qendër, nuk duhet të jetë në fund edhe, të dialogut. Kjo është një taktikë e mirë, do e vlerësoja, pse themi gjë të tillë, sepse në qoftë se një gjë e tillë do kërkohej, mund të themi para një viti ose dy, ku situata nuk ishte në këtë favor që është për Kosovën, më thoja, mbasi nuk do ishte një kërkesë e qëndrushme, sepse filluam të flisim për targat, filluam të bisedojmë për reciprocitetin e mallrave, kurse tash siç po ritheksoj është një format më politik dhe kërkimi i një lloji të tillë është favorizues për Kosovën, është i mundshëm. Mendoj që edhe Serbia në kohën e zgjedhjeve do thot parlamentare që i patën në kohëve të fundit, nuk kishte mundësi të mbante një qëndrim, sepse do kanosej, do thot, edhe pozita e Vučić. Serbia, kur jemi tek Serbia, presidenti i tyre Aleksandar Vučić ka deklaruar dje se bisedimet me Scholzin pre të jenë të rënda, nuk pre të jenë të leta. Në orën 17:30 është paralajmëruar takimi i kancelari Scholz me Vučićin. Desha dalë se e ka para pregaditur realisht terenin, do thoja, i ka para pregaditur qytetarët e ti, një gjithë të ti nuk e kishë në fakt para fushatës zgjedhore, ishte më këmgullës, thoshtë i gjithë kohës që dojmë bajtë qëndrime që ka pasu gjithë kohës Serbia, tani, gjdo bisedë, gjdo takim ka informacione para prakë, edhe gjdo deklaratë, gjdo kryeministit e vendit, bazot pikërish mbi këto baza, dhe kjo të regon që Vučić me shprejnë është, jam i friksuar termin e përdorur, të regon që ka filluar të marrë atë formatin që është dashur të marrën bisedimet në mes Kosovës dhe Serbisë. Arta kolegja në Bruxelles, Gjeraqina, po më njoftën se në këto takime më herët nuk ka qenë Miroslav Lajçak. Lajçak do tjetë i pranishëm në darkë në orën 19:25 ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Në fakt është i përfshirë aty ku e ka vazhduar dhe ku ka munduar disa herë që t'i qoj në Bruxelles Kurtin dhe Vučićin, por që deri tani nuk ka arritur që të mbahet një takim tjetër përveç ati që u mbajt në Korrik. Në Berlin do takohen sonte. Çka mund të pritet nga kjo darkë në fakt? Nëse i shohim ato që farë u thamë pas takimit me kancelarin Gjerman të kryeministrit Kurti, që ende nuk e dim se që farë do të thotë pala serbe pas takimit me kancelarin, për do të jemi këtë dhe do të shohim drejt për drejt edhe atë konferencë. Në fakt, këtë takimi Berlinit, mendoj, i paraprin takimit në Bruxelles.
është një normalizim i situatës, një shtendosje, sepse ka putuaj si një vetë në Korikë, bët një vetë që edhe ajë takim i Korikët nuk ishte fridënës, biles i lënë në gjysëm. Pra ndaj bora la tërtha se nuk do t'iftoj më pa pasur një shka konkrete. Do thot që nuk ishin të dy pale, do thot nuk ishin të dy pale nuk ishin me një disponim pozitiv për të arritur një marveshje, do të thoja, jo përfundimtare, absolutisht, sepse nuk mund të pritet dhe tani. Për qenë sinqert, nuk pres një marveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, por ajo që ka është favorizuar, do thoja kështu. E pam edhe deklaratat edhe të senatorve, por dhe të ngresmenëve amerikanë të cire thojnë, Serbia duhet të di, në cilën karike duhet të pozicionohet. Është thëmë po thuaj se dy avrjesht, që nuk kupton. O do mbaj qëndrimin kashi Rusis, ose në baj qëndrimin kashi Evropës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po për këtë vëqit kështë të thënë se nuk do t'i prishim interesat kombëtare që i kanë kashi Moskës për të ecur nga Bashkimi Evropian. Atër këtu është një kontradiktë e madhe. Është kontradiktë, sepse si do të vazhdoj tutje. Pavarësisht deklaratave, ne edhim që deklaratat politike janë shpesht të ndryshme nga praktika, Bashkimi Evropian i kërkoj një ripozicionim, do të thotë në mënyrë strikte të deklarohet si në aspektin e sankcioneve, kjo është favorizimi jonë. Pra ndaj pëtemi se Kosova, si që ta zotri Kurti, ishte para e cila tha jemi, do më thonë, kundë luftës mes Rusisë dhe Ukrajinës, mbështesim Ukrajinën, kam mbështetur Ukrajinën në format matë sa shtetë sa jemi, do të thotë duke si në aspektin e refugjatëve, të gazetarëve, gjitha ato të cilat i cegu dhe zotri Kurti, do të e ka rithekësuar që jemi pro Bashkimit Evropian. Edhe unë mendoj, edhe deklarata e kancelari Gjermani ishte në fakt shumë pozitive, kur thot që Kosova është pro neve. Ne duhet të shohim, është për të vlerësuar që duhet të rithekësuar edhe ripar idejën e liberalizimit të visave, sepse është një padrejtësi e madhe që bëj bëtë Kosovës tashmë. Nuk më pushoj fort në mendje mos data, ose unë kuptoj që nuk është realisht institucionet e cilat mund t'japin data strikte se kur mund të bët një liberalizim i vizave për qytetarët e Kosovës, por do doja të ishte më pozitive dhe të mendohet s'paku një periud kohore të thuhet deri në një 3 mujosh ose një 6 mujosh të vendosët për liberalizimin e vizave, gjithashtu, dhe antarësimin e Kosovës në Këshillë Evropian, në organizata ndërkombëtare, paqëruajtëse dhe ushtarake, pse jo. Po, kur jemi të liberalizimi që nuk e thot asë njeri për zyrtarve, asë Gjermana, asë të shteteve tjera, përshka se dje që kam betur puna të Këshillë i ministrave, por që vazhdimisht se cili thot se përkra liberalizimin dhe do të bëhet, por që ende nuk ka ndodhur. Arta, pjesë të rëndësishme, ashtu si që lexova unë zuri dhe procesi i Berlinit. Madje, vetë kancelari Scholz tha se e para prej prioriteteve duhet të bëhet rigjallërimi i procesit të Berlinit. Para se të dilte të fliste për çështjen e antarësimit evropian, e dim procesi i Berlinit është një iniciativë Gjermane, kryekëpot i cila i ndimon vendet e Balkanit për ndimuar për të afruar më tepër rreth Bashkimit Evropian. Si mund të rigjallërohet procesi Berlinit, ashtu si që po kërkon Gjermania? Unë mendoj që Gjermania tradicionalisht ka qenë mbështetëse edhe për krahasje çdo nisme që ka të bëjë me shtetin e Kosovës. Shumë mirë rithekësove që edhe ish kancelarja Merkel gjatë gjithë kohës do të ka mbajtë një qëndrim pozitiv në çdo nisëm që ka të bëjë për Kosovën, pavarësisht se shpesh disa dhe kanë ngjetur dhe kanë mbetur aty ku janë. Në këtë deklaratë do thoja që do të rithekësoj qëndrimin e Gjermanisë dhe rolin e shtetit Gjerman kashi Ballkanit Perëndimor. Prandaj është menduar dhe rithekësuar që ka të bëjë realisht me riaktivizimin e procesit të Berlinit. Procesit të Berlinit, por me të drejt, ndërkohë që po e mendoja, një nga gazetarët e pyeti tha që parimisht kanë qenë shumë të mira, por në praktik, si shumica në realisht, kanë pasur ngecje dhe në zbatimin e gjitha tyre idealeve, aty në parimeve, marveshjeve, negociatave të cilat, jo vetëm nga procesi Berlinit, po dhe proceset të tjera, do thotë që kanë qenë. Mendoj që Kosova momentalisht, me punën që po bëhet, duhet ta marrë format dhe një mbështetje nga Bashkimi Evropian, ratë parë, pasaj dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në korniza reale. Kur them kështu, do thotë që
Po, të bëtë liberalizimi vizave për Kosovën, kjo ndryshon jetën edhe lehtësimin e qytetarit Kosovës, të mendohet mbështetja e hapur ndaj Kosovës kur bëtë pjesë mes dialogut dhe Serbisë, që të bëtë njoja reciproke sepse është e drejtë elementare dhe realisht po kërkohen dy shtete të bisedojnë, por Serbia asnjëherë Kosovën nuk e ka parë në pozitën e një shteti. Edhe veçanërisht do të ishin palët të barabarta në tavolinë në fakt. Të barabarta, do thotë pabarazia po ndodh pikërisht te kjo. Do thotë Serbia përfaqëson veten e vet do mos si shtet, ndërkohë që Kosova nuk e ka pa dhe nuk e shef akoma si shtet i pavarur. Edhe kjo është pabarazia më e madhe në fakt që i bëhet në pjesë të këtij dialogut. Por unë po shoh me shumë pozitivitet gjithë këtë që u dha tani në këtë konferencë të përbashkët, por sidoqoftë do shohim edhe takimin mes Vučić dhe kancelarit gjerman që është në orën 17:30. Ndërkohë që te darka, mendoj që dhet një darkë si që është theksuar, jo formale, edhe... Por me gjitha të mund të ketë, ndoshta ndonjë shkëndij aty këtu, sepse... Kjo ka qenë, jam e bindur që kjo është edhe qëllimi. Nuk është darkë e parëndësishme, ndonë se është jo formale, nga se përmendëm që disa herë se Kurti e Vučić janë takuar, vetëm dy herë dhe më tani pa rritur rezultate, ma dje dhe ato takimet që kanë qenë në nivel të krye negociatorve, nuk kanë prodhuar rezultati, ishte dhe takimi fundit për targat, ma dje asë për targat nuk u arrit një zgjidhje. Mbeti janë dhe marveshja përkoshme që ishte arritur në shtator, kur ishin dalur tensionet, jo konflikte, tensionet në Brnjake, në Jarinje. Prandaj, Arta, qëfar konkretisht mund të presim nga kjo darë, ndonë se është jo formale, a mund të presim shumë shpejt një takim tjetër në Bruxelles, një takim formal në Bruxelles, ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit Serb Vučić, ose me një fjalë, a mund të presim që të zhbllokohet dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Do thoja, në bazë të gjitha elementeve, të gjitha fakte që tani na janë serviruar, pa tjetër që do ketë, sepse nuk do bëhe gjithë kjo angazhim i gjitha këtjerve ndërkomtar për Kosovën e Serbisë. Kjo, sepse është në favorin e tyre për të bërë stabilitet, thash në Balkanin perëndimor, si që tha dhe vetë kancelari Gjerman, po gjithashtu është tani në një situatë geopolitika, realisht, një situatë që për të marrë një format i cili në fakt do i shërbente pozitivisht, edhe Kosovës, edhe Serbisë. Kështu që jam e bindur shumë shpenjë, brenda muaj, në base maj, duhet edhe do realizohet një takimi për bashkët në Bruxelles, edhe mendoj që ky takimi i Berlinit është një urlise pikërisht, edhe darka jo formale është një urlise për të vazhduar, do thot, në pika më konkrete. Si që ka thënë edhe Skobar, edhe Lajçak, edhe gjithë krye negociatore që kanë bëjme dialogon mes Kosovës dhe Serbisë, tani më Kosova, për posë që duhet t'i zbatoj marveshje, 35 marveshje të nënshkruar atashtëma, të cilat realisht disa në pezull, disa të pa të aplikushme, e disa deri diku dhe më të zbatushme, duhet realisht të marrin u bërë më shumë se 10 vitet që është kjo rrugë e dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, dhe realisht, si që thash, mbi 35 marveshje, asë njëherë të finalizuara dhe me rezultate konkrete të prekshme. Tash më kartë koha, jam e bindur me gjithë këto akterët, reaktivizim në akterësh, takimi sot i Berlinit, do sili do e mos një takim në Bruxelles. Prej vitit 2011, në faktor ta Kosova dhe Serbia ka njësur bisedimet njëherë në Vjene, pastaj në Bruxelles në negocimin e Federica Mogherinit, pastaj pasardzve të saj të cilat e kanë zavendësuar në pozitën që ka sot Miroslav Lajçak, ndërko që janë bërë edhe 4 emisar për Balkanin përëndimor. Dështa dhe nga kjo shihet ajo jo serioziteti, por ndështa më shumë se serioziteti, sepse dhe deri tani kanë qenë serioze, konsideroj edhe takimet e tjera që janë zhvilluar deri më tani, por ndështa ajo intervjë intensifikimi më i madh i vëmendjes ka dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke i pasur 4 emisarë special dhe atë prej vendeve shumë të rëndësishme në Evropë, duke përfshirë pasaj edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me thënë të vërtetën, gjitha proceset, që ofse shohim liberalizimi vizave, në një mënyrë indirektë u mirë kuptua që marveshja, bisedimet mes Kosovës e Serbisë do e finalizojnë realisht edhe çështën e liberalizimit të vizave. Rruga dhe plasimi rreth bashkimit evropian të Kosovës pikërisht është si pjesë e këtyre bisedimeve. Sepse Evropa edhe bashkimi e Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të interesuar, do të thotë që të hecim me hapa më të mëdhej drejt bashkimit evropian të
për Ballkanin Perëndimor, konkretisht Kosovën, në qoftë se nuk janë zgjidhur problemet të cilat vazhdojnë dhe të mirën me vete dhe si pjesë e Bashkimit Evropian. Bosnia dhe Hercegovina, domethënë problemet të cilat kanë ngelur pezu për një kohë të gjatë e kanë vetësuar besoj edhe Bashkimin Evropian që në qoftë se nuk zgjidhen çështjet deri në therb, gjithashtu çështjet nuk mbesin pezu ose me dy nën kuptime siç ka ndodhur shpesh, ato mbas një periudhë dhe pothuajse edhe afatgjatë, mbas 15-20 viteve po rindezën, po rithekësohen dhe realisht po vijnë në pikën zero. Unë po e shoh që emrimi katër emisarëve dhe senatorëve gjatë vizitës që kanë pasur në Kosovë me kryeministin Kurti dhe me Zonja Jan Osmani, presidenten e Kosovës, kanë treguar që duan të kenë një zgjidhje përfundimtare, pozitive dhe mos lejnë hapësirën që gjatë gjithë kohës do thotë të mund të ketë apetit në këtë rast Serbia ndaj qasjes së për Kosovën. Po e shoh në media në një intervistë që ka dhënë Vučić për media të gjermane teksa është duke qëndruar në Berlin. Gazetarët ja kanë përmendur edhe punën e gjenocidit në Kosovë, ja kanë përmendur edhe vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në vitin 2010, e cila thotë decidivisht se Kosova nuk ka bërë kurfarë shkeljesh kur ka shpallur pavarësinë e Kosovës, duke i kujtuar edhe këto arta, për çfarë mendoni se Vučić i friksohet më së shumti takimit të sotëm me Scholzin, kur ka thënë edhe vetë se druan dhe madje parashe bisedime jo të leta me kancelarin Scholz? Ato që ka ndodhur në Kosovë, në luftën e Kosovës, janë fakte që i njeh gjithë bota. Dhe ato nuk mund, pavarësisht manipulimeve të vazhdueshme dhe deklaratave të cilat nuk janë serioze nga shteti i Serbisë, e ka realisht pozitën e tillë. Si gjithmonë kashi i Kosovës, ato nuk mund të mshefen dhe ato janë realisht gjendje, janë vujtje, janë fazat të cilat çdo qytetar i Republikës së Kosovës i ka përjetuar dhe vazhdon të përjetojë. Kur them vazhdoi, vazhdon të gjithat ato humburit të pagjeturit që realisht ne e dim fort mirë që ka qenë dhe pikë kyçe e negociat e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë dhe realisht më nuk po përmendet për shkak se thash ka ndryshuar më formati i bisedimeve. Gjatë gjithë kohës Serbia në fakt duhet të ndjehet fajtore, duhet kërkoj falje dhe jo të marrë këtë pozicion të tillë, do thotë të shfaqësimit ose të ndryshimit të pozicionit. Gjë që fatkesi nuk e ka bërë asnjëherë, nuk ka kërkuar falje, madje është munduar që ti mohojë edhe masakrat. Përkundrazi bën procesin e shfaqësimit dhe viktimizimit, do të thoja gjatë gjithë kohës, por një të tillë pritet nga shteti i Serbisë, fatmirësisht nuk kanë qëndrim të tillë aliatët tanë edhe krye negociatorët të cilët kanë qenë në vazhdimësi pjesë e këtyre bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Ky është favori ynë. Unë mendoj që edhe Vučić është duke pa më se realisht ka arë në fazën ku duhet të bëjë një hap, sepse Bashkimi Evropian nuk do e toleroj më të zvarritet një proces i cili dihet se cili është përfundimi. Po, ma dje, disa herë ja kanë tërhequr vretjen dhe i kanë bërë dhe presion Serbisë që të rështohet ose me Bruxellin, me Bashkimin Evropian, ose me Moskën. Sidomos në këtë fazën pas agresionit rus, kur dihet ndoshtaj dalimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërmjet qasjes së Kosovës, që pa dyshim është pro-evropianet, gjithmonë ka qenë e tillë dhe Kosova vetëm e ka vazhduar rrugën e saj, ashtu si që ka qenë e orientuar gjithmonë, por që Serbia ka vazhduar edhe ajo rrugën e vetë, si që ka qenë orientuar gjithmonë, por tani Bashkimi Evropian ja ka tërhequr vretjen seriozisht edhe njëherë që s'mund të jetë edhe me Bashkimin Evropian edhe me Moskën. Por ende s'ka qëndrim tjetër të Serbisë. Jo, ideja që nuk ka dhënë sankcione vetmja, do të thotë ndërkohë që s'ka lënë pothuajse asnjë vend evropian, jo asnjë vend, por çdo shtet evropian dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë sankcionuar Rusinë. E ka votuar një rezolutë, por që nuk është mjaftueshme, nuk është mjaftueshme derisa është. Kjo votim i rezolutës, ja, shumë mirë që ritheksove vure në vëmendje, sepse në një farë mënyre, Serbia pikërisht atë që kanë kërkuar dhe gjithë delegacionet thonë që të pozicionohet, jo të ripozicionohet, realisht. Në deklarata del që është pro bashkimit evropian, do ndjeki rrugën e bashkimit evropian dhe zhvillimit euroatlantik, do thoja, por ndërkohë që praktikisht vazhdon prapë do më të mbesin në hijen e Rusisë. Sikur don të balancoj një farë mënyrë të shofi se cila do jetë është pozita Rusisë në luftë me Ukrajinën dhe cila do jetë fuqia e bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara në lidhje me këtë çështje. Edhe don të ketë një qasje pozitive, të mirë me të dyja. Por, realisht që Bashkimi Evropian do të thotë është
aqë zgjuar në këtë vëmendje dhe sigurisht që i ka kërkuar bile kishte Vučić thotë më jepni kohë 120 ditë të japni deklaratë do thotë përfundimtare tregon që nuk e ka seriozitetin e duhur për dalë me një deklaratë si çdo institucionet tona si çdo Zoti Kurti dhe zonja Osmani dhe deklaratat e para të tyre ka shi Rusisë dhe Bashkimit Evropian. Jemi pro Bashkimit Evropian dhe kështu që jemi kundër Rusisë dhe çdo nismë ose lufte që ajo ka nisur. Jo, madje përmendëm edhe më herët ajo që nuk ka thënë kështu, por ka thënë se s'do t'i prishin interesat kombëtare që i kanë me Moskën. Po, para një vit e gjysëm, Serbia është antarësuar nësi pjesë e organizatave të euroaziatike, ku është Rusia, realisht, janë ato organizatat të cilat realisht pikërisht janë këto ishvendet komuniste, ose të ishjugoslavisë, po të ishbashkimit sovjetik, do të që ajo shive gjatë gjithë kohës që e ka një qasit të tilë, por nuk heziton që të ketë edhe të mira që mund të vinë edhe nga bashkimi evropian. Po do të shohim pas gjysmore është takimi paraparë ndërmjet kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Po do të shohim se çfarë do thonë. Arta në këtë moment jemi drejt për drejt sërish nga Berlini me pamje. Kryeministri Kurti në këtë moment do të takohet me kryet diplomatën gjermane Annalena Baerbock, që gjithashtu është një takim i rëndësishëm, nuk është parëndësi, e dim se Ministria Jashtme Gjermanisë gjatë muajit mars ka qëndruar në Kosovë, ku gjatë vizitës në Prishtinë u shpreh se Kosova e ka bërë punën e saj për sa i përket liberalizimit vizave, atë që e tha sot edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, ndërkohë që ajo Baerbock, gjithashtu Ministria Jashtme Gjermane gjatë vizitës në Kosovë, e kishte përmendur edhe dialogun dhe rëndësine vazhdimit të dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për shohim tani janë takuar Kryeministri Kurti me Kryediplomatën Gjermane, vetë se ka nisur takimi i Kryeministrit Kosovës dhe Kryediplomatës Gjermane Annalena Baerbock. Takim ky i cili pritet të zgjasë mbase gjysmë ore, ose një orë, për shkak se agenda do të vazhdojë tutje. Berlini sot është një koqeri disa takimeve që natyrisht për Kosovën janë të rëndësishme. Do të shohim në fund të gjithë ditë se cilat do të jenë gjitha ato mesazhe që do nxirren nga gjitha ato takime që janë duke u zhvilluar në Berlin. E kemi ne edhe Gentiana Begollin, kolegën time në Berlin. Do ta shohim vetëm pas pak nëse do të mund ta kemi drejt për drejt për të na rifreskuar me agendën, sepse arta gjatë ditës edhe dje dhe sot ka pasur nga pak ashtu luhatje në agendën. Do ta shohim nëse ka ndryshuar diçka ose jo, do të shohë nëse mund të kemi vetëm pas pak në transmitim të drejtë për drejtë Gentianën. Nuk ishte dhe konfirmuar në qëse dhe ishte një darke përbashkët apo jo formale? Po, më brëm vonë është konfirmuar në fakt darka jo formale përbashkën ndërmjet Kryeministrit Kurti, presidentit serb Aleksandar Vučić dhe Miroslav Lajçak, që e kuptuam se do t'jetë vetëm në dark, nuk ka qenë Lajçak në takimet që janë zhvilluar me kancelarin. Është për të vlerësuar edhe deklarata që pati kancelari gjerman në lidhje edhe me zhvillimin ekonomik të Kosovës. Dim që gjatë gjithë kohës Gjermania, investitorë gjerman ka qenë pjesë e zhvillimit të politikave ekonomike në Kosovë dhe rritheksimi i një gjëje të tillë në fakt favorizon Kosovën, bën një politikë ekonomike pak më të qëndrueshme. Është për të vlerësuar edhe deklarata e tij ku ka të bëjë edhe me lirinë e tregut, do thotë katër parimet e lirisë së tregut para se të bëhet liberalizimi i vizave, që qytetarët të mundën ta shfrytëzojnë të drejtën e drejtave të vizave të punës realisht që praktikohen tashmë, por me procedura pak më të lehta dhe më të përshpejtuara në mënyrë që edhe fuqia punëtore e cila kërkohet realisht në Gjermani, po pse jo dhe në Sjelltas, të ketë një bashkëpunim dy palësh, edhe kjo realisht do të jetë një zhvillim shumë të mirë ekonomik në rritje pak më të plakshme. Sigurisht, do të presim edhe gjatë vizitës kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili e konfirmoj se do tjetë në Prishtin, e që Kryeministri Kurti eftoj që të vizë bashku me një delegacion të investitorve të Gjermanis, që do të ishte mbase lajmi mirë,
Nga se dhe vetë Scholz e përmendi se Gjermania është një prej investitorve më të mëdhaj në Kosovë. Arta, unë ju falenderoj që keni qenë me ne gjatë këtyre minutave. Atër të ndëruar shikues, ne juftojmë që të ndeqni edhe njëherë deklarimet e Kryeministrit Kurti dhe Kancelari Gjerman Olaf Scholz, të cilat i kanë dhënë pak më herët në një konferencë të përbashkët në Berlin pas takimi që kanë zhvilluar. Ndërkohë, ne do të kthehemi sërish me mysafir tjerë të ftuar në studio dhe do t'i transmetojmë dhe do t'u asjellim në korale të gjitha lajmet e fundit që do të vinë sot nga këto takime të rëndësishme që po zhvillohen në Berlin. Objektivi i dialogut të Bruxellit është një marrëveshje gjithë përfshirëse e qëndrueshme midis dy vendeve që u hap dy vendeve perspektivën e bashkimit evropian dhe kontribon për stabilitetin rajonal. Unë e inkurajova Albin Kurtin për bashkëpunim konstruktiv në negociata. Në fund fundit bëhet fjalë që nga marrëveshja të përfitojnë njerëzit në të dyja vendet e Ballkanit Perëndimor në tërësi, sepse parakushti më i rëndësishëm për investime dhe vende pune dhe për, në këtë mënyrë dhe për perspektiva për të rinjt, është stabiliteti, para së gjithë është besimi në një të ardhme në paqe të rajonit. Ballkani Perëndimor është pjesë e Evropës, të gjitha vendet e Ballkanit duhet të hyjnë në të ardhmen të bëhen pjesë e bashkimit evropian. Këtu bën pjesë natyrisht Kosova. Kosova është proaktive dhe konstruktive në dialog, duke sjellë edhe propozime në linjë me vlerat e bashkimit evropian. Dialogu duhet të jetë i përqendruar në njohje reciproke, pra jo në një njohje e cila vjen në një fund të procesit të gjatë, por si dialog për marrëveshje me njohje reciproke në qendër. Pikpamja e bindja jonë është që njohja reciproke duhet të jetë në qendër e jo në fund. Për Kosovën, bashkëpunimi rajonal nuk është zëvendësim për antarësim në bashkimin evropian, por për shpejtim. Ne e mbështesim plotësisht procesin e Berlinit dhe e mirëpritëm për kushtimin e kancelarit për të rifiluar këtë proces me një dinamik të re. Jemi rikthyer sërish në studio tani me Violeta Haxholin nga KDI-a. Mirëserdhët, Violeta. Përshëndetje, mirëserdhët. Ju më së shumti jeni marrë me dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dialog që ka nisur në vitin 2011, që deri më tani janë nënshkruar vjetra marrëveshje, disa janë zbatuar, ndoshta pak disa fare, disa nuk janë marrë hiç parasysh nga Serbia. Sonte po pritet që të jetë një darkë jo formale ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, që do të ishte takimi i tretë nëse veç realizohet dhe nuk dështon për arsye të ndryshme, sepse është e paralajmëruar, por ende nuk është zhvilluar. Por para se të dalim tek kjo pikë, besoj keni dëgjuar deklarimet e kancelarit gjerman Olaf Scholz që i tha pas takimit me kryeministrin Kurti, një takim i rëndësishëm që u mbajt. Çfarë mund të nxjerrni konkretisht, cilat mesazhe ashtu ju ruan më së tepërmi në vëmendjen tuaj ato që i tha kancelari gjerman, por edhe kryeministri Kurti në Berlin sot? Po atëherë, pa dyshim një takim shumë i rëndësishëm, i papritur, me që nuk ka pasur informacione më herët se është planifikuar diçka e tillë, pra që do të ketë një ftesë nga ora e kancelarit gjerman për të dy liderët, pra të Kosovës dhe Serbisë, për të takuar në Berlin. Pra edhe mesazhet që dolën nga ky takim janë padyshim të rëndësishme, duke ditur gjithmonë që raportet Kosovë-Serbi dhe procesi i dialogut në cilat janë përfshira pra Kosova dhe Serbia ka shumë kohë që kanë qenë pra janë zhvilluar në hapa të ngadalt. Dhe ky takim dhe ftesa e kancelarit gjerman tregon një angazhim të Gjermanisë për t'i dhënë një dinamik të re këtij procesi, pra që siç thash është ngadalësuar, ka një kohë që nuk po zhvillohen takimet nivelit të lartë mes dy përfaqësuesve, pra të Kosovës dhe Serbisë. Ka shumë kohë që nga ana e Bashkimit Evropian është tentuar që të realizohet një takim pra mes kryeministrit të Kosovës zotit Kurti dhe presidentit të Serbisë Vučić. Një tentativ ka qenë në dhjetor të vitit 2021. Kosova në atë kohë ishte në proces të zgjedhjeve lokale, këtu mbaj balotazhi dhe nuk pati mundësi që të realizohej ai takim. Pastaj një tentativë e dytë ka qenë edhe në mars të këtij viti para mbajtjes së zgjedhjeve në Serbi dhe as kjo nuk u arrit për shkak pra se Vučić ishte në fushatë zgjedhore dhe nuk ishte gatishmëri që të merrte pjesë në një takim. Tani ka përfunduar procesi zgjedhor në Serbi dhe atje do të thotë i është rikonfirmuar mandati Vučić dhe tani kemi në të dy shtetet
dy qeverit cilat kanë janë rilegjitimuar të mashtu nga proceset zgjedhore dhe janë krijuar kushtet që procesi i dialogut të vazhdoj pra me të gjitha këto konditat e përcaktuara demokratike që janë. Por a janë të gatshme të dyja palët që të vazhdojnë dialogun duke i ditur qëndrimet e njëra tjetrës? Kosova dëshiron dhe insiston sigurisht që njoja reciproke të jetë në qendër të negociatave jo në fund, ndërkohë që Serbia nuk e përmend këtë. Si të gjindë zgjidhja këtu? Po, pa dyshim që qëndrimet janë diametralisht të kundërta, themashtu. Kanë qenë kështu për një kohë të gjatë, ne i kemi dëgjuar pra edhe nga deklaratat publike, sidomos të përfaqësuesve të Serbisë, të cilët ende nuk janë të gatshëm që të lëvizin përpara drejt njohjes së Kosovës, pavarësisht që qëndrime që të arrijë një marrëveshje finale, që në qendër ka njohjen reciproke, kemi vazhdimisht, sidomos ato janë shpreshtuar në dy vitet e fundit edhe nga ana përfaqësuesve të lartë amerikan, të cilët insistojnë në arritjen e një marrëveshje finale që në qendër ka njohjen reciproke. E dëgjuam edhe sot kancelarin gjerman tek e përmendi që qëllimi pra i një marrëveshje apo epilogut të dialogut Kosovë-Serbi duhet të jetë njohja reciproke dhe kjo është shumë e rëndësishme besojmë për Republikën e Kosovës që përmendet kjo frazë deri vonë pra kemi dëgjuar vazhdimisht të këfjallë që normalizimi marrëdhënieve, që ka qenë pak i paqartë se si çfarë do të thotë ajo, por tani çdo herë më shumë po përmendet njohja si qëllim final apo qëllim kryesor i një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Si thash edhe më herët, i marrëdhënieve më shumë që është përmendur nga Bashkimi Evropian, sepse shëbohat vazhdimisht e kanë pasur në qendër njohjen reciproke. Natyrisht kjo vije për faktin edhe se Bashkimi Evropian është pra një organizatë që përbën nga 28 shtete dhe me që ka aty edhe vendet cilat nuk e njohin në Republikën e Kosovës, ka qenë e vështirë për Bashkimin Evropian që të kërkoj dhe të diçka të tillë, pra ndaj edhe është zgjedhur pra termi normalizimi marrëdhënie, me gjithat ka pra shumë shtete brenda Bashkimit Evropian që mendojnë që njohja është ajo zgjidhja e gjitha problemeve mes Kosovës dhe Serbisë, që është edhe natyrshme, ne po shohim që një çështje si lëvizja e lirë mes Kosovës dhe Serbisë, pra është pengi mosnjohjes, pra nuk njihen tabelat e vetura, për shkak se Kosova dhe Serbia nuk e njohin njëra tjetrën dhe po të arrijë të njohin, atëherë do të zgjidheshin edhe këto sfida të tjera, të cilat janë në teren. Por, Violeta, sa është realiste të pritet që të ndodhë shpejt njohja e Kosovës nga Serbia, duke parë qëndrimet e Serbisë? Po ne që e përcjellim procesin e dialogut tash e një kohë të gjatë, jemi pak pesimist ndihje me mundësin që Serbia të lëviz për para drejt arritjes e një marveshje që përfshin njohjen e pavarësisë e Kosovës. Kjo duke dëgjuar gjithmonë deklaratat publike të zyrtarve të lartë serb, të cilit vazhdimisht thonë që ata nuk janë në dialog për të njohur Kosovën, ata nuk do të pranojnë të arrijë një marveshje me të cilën Kosova njëhet si shtet e kështu me radhë. Pra nuk ka ende ndonjë lëvizje të qëndrimeve në këtë drejtim. Pra ndaj edhe shihet e vështirë arritja një marrëveshje, ku në fund pra epilogu i dialogu do të ishte që Serbia e njeh Kosovën. Ja që më tepër nëse marim parasysh agresionin rus në Ukrajin, qasjen ruse ndaj Ukrajinës dhe vendeve tjera evropiane bazuar në ato që farëthon ekspertët dhe në anën tjetër qëndrimet e përbashkëta të Serbisë dhe kahjen e Serbisë nga Rusia. Sa mund tjetë realiste në këtë fazë në njërja Kosovës? Situata geopolitike natyrisht se ka ndikim pra dhe në këtë pjesë të Evropës, sidomos duke ditur afërsin që ka shteti sërb me shtetin rusë. Ajo qëfar do të besoj unë në këtë drejtim, Bashkimi Evropian dhe shtetet brenda Bashkimit Evropian, por edhe shtetet e bashkuara si mbështetës të këti procesi, besoj që ato kanë më shumë fuqi që të drejtojnë presionin më shumë nga Serbia, e cila pra duhet të bëj atë levizion për para në dialog, dhe është Serbia e cila pra duhet të jap dinamik këti procesi dhe të levizion për para. Do të mund t'i bënin Serbisë në këtë fazë? Po, besojnë që Bashkimi Evropian si do mos ka më shumë leva për t'i bërë presion Serbisë, pasi që Serbia ka hapur kapitujt me Bashkimin Evropian, edhe ka kushte dhe kritere cila duhet t'i plëcojnë në mënyrë që të mbyllë kapitujt,
Për shembull, për mbylljen e kapitullit 35, kusht është arritja një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht të obligueshme me Kosovën. Në anën tjetër, Kosova ende nuk ka një perspektivë shumë të qartë evropiane, pra për shkak të mos njohjes nga ana e pesë vendeve. Gjithashtu, pra, Kosova nuk është se mund të bëj shumë për t'i dhënë apo për të shku për para drejt një marrëveshje finale, për shkak se Kosova nuk e bllokon pra procesin e dialogut. Besoj në këtë drejtim, çfarë ne duhet të bëjmë është që të treguhemi konstruktiv dhe të marrim pjesë në takime, gjë që e kam bërë deri më tani pothuajse të gjitha qeveritë në Kosovë. Kur vije fjala të kompromiset e reja, them pra që në këtë drejtim do të jetë pak e vështirë që Kosova të mund të bëjë një kompromis të ri të madh që mund të kërkohet ta zënë për njohjen nga Serbia. Dhe apo hapësirë pasi që Kosova të bëjë më kompromise. Është shumë e vështirë, për shkak se janë arritur diku rreth 35 marrëveshje në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi dhe të gjitha këto marrëveshje kanë qenë për çështje të brendshme të Kosovës, me anë të cilave pra është me një mënyrë është rregulluar sistemi institucional në Kosovë, apo është rregulluar, janë rregulluar çështje të ndryshme, ta zëm vetëm për çështjen e themi energjisë, telekomit, IBM-it, apo bashkëpunimit rajonal ku Kosova ka marrë fusnotën, çështja ku e marrëveshjes në 19 prillit ku Kosova ka pranuar që të themeloj një asociacion. Pra, të gjitha janë që Kosova të ofrojë disa, të them ashtu, rregullime shtesë për avancimin e komunitetit serb në Kosovë, apo rregullimin e marrëdhënieve me Serbinë, të cilat, të them, janë bërë për shkak që Kosova ka pranuar të bëjë ato kompromise. Ndërsa tani në këtë pikë, nëse kërkohet ndonjë kompromis i ri eventual, do të jetë kogja e vështirë që të shkojmë për te asaj që tashmë është arritur me këto 35 marrëveshje. Këtu besojon që nuk e di edhe nëse Serbia ka shfaqur ndonjë kërkesë të re sa i përket asaj, nëse ajo kërkon diçka në shkëmbim të njohjes së Kosovës apo diçka e tillë, ende nuk ka, do të thotë, informacione lidhur me këtë. Por besojon që në këtë pozicion kemi dëgjuar zyrtarisht nuk ka diçka, por besojon që në këtë aspekt Kosova çfarë mund të bëjë pra është që të tregohet konstruktive në pjesëmarrje në takime të dialogut dhe gjithmonë të theksoj faktin që faktikisht është Serbia ajo që e bllokon këtë proces, sepse refuzon që të lëviz për para drejt një marveshe finale që në qendër ka njuhje në Kosovës, dhe është ajo pala kryesore cila dhe të blokon zbatimin e shumë marveshjeve të dialogut. Violeta, qëfar po pretë Vučić, qëfar ka menduar kur tha se, ose qëfar presioni po pretë nga Gjermania dhe në takimin e sotëm me kancelarin Gjerman Olaf Scholz, kur tha se pretë takimet vështira, jo takim të letë? Qëfar me ndoni se po pretë Vučić sonte që ti thotë? Po në këtë drejtim besoj që Serbia do t'i bëhet edhe një kërkesë tjetër për dalim prej Kosovës, do t'i kërkohet që t'jetë më e qartë në pozicionin e saj ndaj Rusisë, pas agresionit rus në Ukrainë, mund t'i kërkohet vendosja sankcioneve, të kërkohet pra një qëndrim zyrtar më i ashpër ndaj Rusisë, që natyrisht Vučić këtë shesi një pozicion i vështirë për Serbinë, duke konsideruar lidhjet dhe miqësinë që shteti serb ka me shtetin rus. Sa i përket raporte me Kosovën, natyrisht se edhe Serbisë do t'i kërkohet që t'jetë më konstruktive në procesin e dialogut dhe procesin e bashkëpunimit rajonal, që të zbatoj marrëveshjet, mos të bllokoj procesin, mos të nxjesh ndonjë tension apo veprime të cilat mund të dëmtojnë pra qoftë procesin e dialogut, qoftë paqen dhe stabilitetin. Prandaj ai besoj i konsideron këto si kërkesa të cilat e vënë në pozicion të vështirë, por unë besoj që sa i përket kësaj situate tani që është krijuar, sidomos edhe pas agresionit rus në Ukrainë, Kosova e ka vendosur veten në pozicion të mirë, besojon me veprimet të cilat i kanë ndërmarrë, qoftë ndaj gazetarëve nga Ukraina, qoftë ndaj sanksionit që ka vendosur, ka qenë shumë e shpejt në reagim për t'ju përgjigjur situatës së re që është krijuar. Dhe unë besoj që ne thjesht duhet të punoj më shumë si shtet në për të forcuar më shumë argumente dhe qëndrimet tona, duke lëbuar
brenda shtetit të bashkimit Europian, të Gjermania si një shtet shumë i rëndësishëm, Franca, vendet prej cila varet shumë edhe jo vetëm procesi dialogut, por edhe çështja e liberalizimit të vizave, të punoj më shumë me shtetet mosnjose, do thotë ne duhet kryjmë detyrat tona të shtëpis, pa u brengosur shumë se çfarë bën shteti serb për të mbrojtur interesat e tij. Ne duhet që të kemi një qëndrim të qartë të interesat tona dhe të punojmë dhe të lobojmë mbi këto qëndrime. Po, do ta shohim në orën 17:30 është parapar takimi i presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Pas 10 minuta shpritet të nisë takimi, do ta transmitojmë drejt për drejt dhe konferencën e tyre dhe do të shohim sa çfarë do thuhet në atë konferencë. Edhe çështja e liberalizimit të vizave, për çka edhe ne kemi folur mjaft shpesh në këtë studio dhe në studio tjera për këtë temë, sepse shumëti flitet kjo temë e liberalizimit vizave, për fatë këtësish Kosova ende ka regjim vizash, por edhe kjo temë zuri vend në konferencën e përbashkët të kryeministrit Kurti dhe kancelarit Olaf Scholz. Gjermania prapë përsëriti faktin atë që fare kishtë të thënë më herët edhe ministria jashtë me kur qëndrojnë Prishtinë në marë se Gjermania e përkra liberalizimin e vizave për Kosovën, por nuk mund të thënë datë nga se tashmë topi është tek këshili i ministrave, por që aty ka shtete që nuk e ka njohur Kosovën dhe nuk po lëvizet tutje. Po, fatkeqësisht, Kosova ende pra nuk ka arritur që të marrë liberalizimin e viza nga ana e Bashkimit Evropian, sepse ka shumë ku prej se kur ka marrë udhërfysin dhe ka 4 vite prej kur Komisioni Evropian ka rekomanduar që Kosovës të hiqen vizat për herë të dytë. Kjo tani më shumë është një çështje politike, siç e theke edhe ti, pra që tani varet nga vullneti i shteteve anëtare të BE-s për të lëvizur përpara, së pari për ta futur Kosovën në agjendë për të diskutuar mbi këtë çështje dhe pastaj për të marrë një vendim. Unë besoj që të gjitha arsyet, të cilat ndonjëherë mund të kenë ekzistuar që Kosova nuk e ka marrë liberalizimin, tashmë nuk ka asnjë arsye për të vënuar më tutje këtë proces. Është e padrejtë që për një shtet si Kosova, pra të vogël në Europë dhe të vetmi në rajon, mos të jetë pjesë pra e regjimit pa viza për qytetarët, pra për të lëvizur lirshëm. Dhe unë besoj, si që thash edhe më herët, që qeveria Kosovës duhet të punoj më intenzivisht me shtetet skeptike, cilat ende pra mendojnë që Kosova nuk mund të marë liberalizimin e viza, të punoj më shumë e këto shtete individualisht, të dedikojnë më shumë ku këti procesi, të lëbojnë më shumë të këto shtete që të kemi pra si shtet një rezultat pozitiv në këtë drejtim. Pra ne duhet kryjmë pjesën tonë, kryjmë detyrat e shtëpisë dhe pastaj vendimore ambetet të ato shtetet cilat pra vendosin. Sot vjerit është dita e mbështetjes së Gjermanisë për Kosovën, si shduket. Është edhe një letër të cilën e kemi në transmitimet, të cilën deputeti Gjerman Knut Abraham ja ka drejtuar qeverisë federalit Gjermanisë për ta pyetur nëse Gjermania e mbështet antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës dhe a i thot se ka marrë mbështetje pozitive nga Gjermania për ta mbështetur antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës. Edhe më herët të Gjermania ka folur për mbështetjen që ja jep Kosovës për të antarësuar në këshill të Evropës. A konsideroni në këtë fazë se është momenti që Kosova të aplikoj për këshillin e Evropës? E kemi parë më herët, ka qenë edhe një letër drejtuar presidentit Biden nga presidentja Osmani për antarësimin e Kosovës në NATO, po që ndoshta është një proces që do më tepër ku, por në këshillin e Evropës, sa konsideroni si janë gjasat reale që Kosova të bëhet pjesë? Po, si që do thotë është lajmi mirë që kemi një mbështetje nga ana e shtetit Gjerman për antarësim të Kosovës edhe në këshillin e Evropës, si që e ceku edhe kancelarit Gjerman, aje përmendi edhe mbështetje në Gjermanisë për liberalizimin e viza, pra Kosova besoj është me fatë që ka një mbështetje të fuqishme nga ana e Gjermanisë për proceset integruese në përgjithësi në institucionet evropiane. Për çështjen e aplikimit në organizata të ndryshme, vlen të theksohet që duke u bazuar në praktikat e kaluar, ku kemi aplikuar në disa organizata dhe për shkak që nuk kemi pasur votat e nevojshme, atëherë nuk kemi arritur që të bëmi pjesë e këtyre institucioneve. Nga këtu ka qenë rasti UNESCO-s dhe rasti Interpolit, në cilat Kosova nuk pati arritur që të bëhet antar. Unë besoj që
para se ta aplikojmë, duhet të sigurohemi që kemi arritur votat e nevojshme në mënyrë që mos të përballemi edhe me një dështim të ri them në antarësim në këto organizata. Besoj që duhet kësaj të parapri pra një përgatitje shumë e mirë e shtetit të Kosovës në sigurimin e votave të shteteve skeptike, cilat ndoshta më herët nuk na kanë votuar në antarësim në disa organizata të tilla si Interpoli apo UNESCO, që të shohim nëse kemi votat e tyre për antarësim pra në Këshillin e Evropës, dhe pasi të kemi të gjitha këto siguresa, them ashtu, atëherë edhe të vazhdojmë apo të procedojmë me aplikim në këtë organizatë. Po sepse kjo tema e antarësimit të Kosovës, por edhe Ballkanit Perëndimor, rruga drejt integrimit evropian, zuri vend kogja të rëndësishëm në takimin dhe në konferencën që ka zhvilluar kancelari gjerman Olaf Scholz, madje ai integrimin evropian, çështjen e integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor e rënditi pas prioritetit të ringjalljes së procesit të Berlinit, një proces që Gjermania natyrisht si nismëtare e konsideron shumë të rëndësishme, e për çka edhe Kosova është rreshtuar dhe e përkra fuqishëm një proces të tillë, por që nuk e përkra Ballkanin e hapur duke konsideruar një proces që i hapet rruga vendeve të lindjes në Ballkan, nuk japët rruga, sikurse përmes procesit të Berlinit, qasjes në Bashkimin Evropian dhe në vlerat perëndimore. Por natyrisht pra që Gjermania përkra procesin e Berlinit, është një mbështetës iniciatore pra e këtij procesi. Kancelari përmendi edhe ato që pret pra elementët cilat pret që të kenë përparim lidhur me procesin e Berlinit, ceku edhe dy shtylla të rëndësishme që është lëvizja lirë e njerëzve, mallrave si dhe njohja diplomave, pra që janë edhe dy çështje të cilat Kosova dhe Serbia ende kanë sfida, e përmendëm një më herët edhe çështjen e lëvizjes së lirë. Ende nuk kemi një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje përfundimtare për lëvizjen e lirë, pavarësisht se janë mbajtur diskutime 6 muaj për këtë temë mes ekipeve teknike, dhe njohja e diplomave, e cila ende nuk gjen pra zbatim, edhe pse kjo pat qenë pjesë edhe e marrëveshjes së Washingtonit të vitit 2020. Ai përmendi këto dy tema, të cilat pra ende Kosova dhe Serbia si pjesë e këtij procesi duhet të punojnë në mënyrë që të zbatojnë këto. Natyrisht pra që Gjermania do të kërkoj vazhdimisht që të ketë progres lidhur me elementet e këtij procesi. Prandaj besoj unë përmend ky fakt edhe në këtë konferencë sot dhe ju mbetet pastaj shteteve që janë pjesë e këtij procesi që të kryejnë detyrat e tyre në mënyrë që të përmbushin ato kriteret apo ato zotime të cilat janë ndërmarrë sa herë që ka pasur bledje të qeverive në kuadër të këtij procesi. Violeta, unë ju falenderoj që keni qenë me ne sot. Faleminderit ju. Atëherë, të nderuar shikues, ne që nga ora 16 jemi duke sjellur lajmet e fundit për takimet e rëndësishme që janë duke u zhvilluar në Berlin, takime këto të cilat po zhvillohen në praninë e kancelarit gjerman Olaf Scholz. Kemi parë takimin e orës 15, të cilën e ka zhvilluar me kryeministrin Albin Kurti, dhe kemi parë thekset nga konferenca e përbashkët me kryeministrin Kurti, ku theksi kryesor ishte tek integrimi evropian, u përmend edhe dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që duhet të përfundojë me njohje reciproke dhe madje njohja duhet të jetë në qendër të negociatave, jo në fund të takimeve. U përmendën edhe zhvillimi ekonomik, madje u konfirmua edhe vizita e kancelarit gjerman Olaf Scholz në Prishtinë, për çka kryeministri Kurti e ftoi që të vijë së bashku me një delegacion të investitorëve gjerman për të investuar në Kosovë, që vetë kancelari gjerman e theksoi faktin se Gjermania është një prej investitorëve më të mëdhenj në Kosovë. Gjithashtu u përmend edhe liberalizimi vizave për Kosovën, një temë shumë e përfolur që disa vite, madje para 4 vitesh ka qenë vlerësimi i Komisionit Evropian, i cili ka deklaruar se Kosova për të herën e dytë ka përmbushur të gjitha obligimet për liberalizimin e vizave, por që ende Kosova ka regjim të vizave, ndërkohë Olaf Scholz deklaroi se Gjermania rritheksoi në fakt se Gjermania e mbështet
liberalizimin e vizave për Kosovën, por që nuk përmendi datë të saktë se kur mund të ndodhë kjo, nga se tani më topi është tek Këshilli i Ministrave, ndërkohë që në orën 17:30, vetëm pas pak, në fakt pas 2 minutash, do duhet të niste takimi i kancelari gjerman Olaf Scholz me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, për çka vetë Aleksandar Vučić ka deklaruar se pret një takim të vështirë me kancelarin Scholz. Do ta transmetojmë drejt për drejt edhe këtë konferencë, do të mbetë të shihet se cilat do të jenë mesazhet dhe ato çfarë kancelari gjerman do t'ia thotë presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ndërkohë në një takim tjetër, tashmë vetë se është duke u zhvilluar ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe krye diplomatës gjerman Annalena Baerbock, i cila në mars të këtij viti ka qëndruar në Kosovë dhe gjithashtu i pa për kraje Kosovës në rrugën drejt bashkimit evropian, në rrugën drejt liberalizimit të vizave dhe pati inkurajuar Kosovën që ta vazhdoj dialogun me Serbinë. Do të mbetet të shihet në fund të ditës së sotme në Berlin se çfarë do të jetë, si do të shkojë darka e planifikuar ndërmjet kryeministrit Kurti, presidentit serb Vučić në prezencën e Miroslav Lajçak, sepse Lajçak do të jetë në orën 19:45 në darkën e planifikuar ndërmjet kryeministrit Kosovës dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ky do të ishte takimi i tretë ndërmjet krerve në Kosovë e Serbi, pas dy takimeve i fundit ishte në korrik të vitit të kaluar, disa të tjera patë ndështuar, nuk patë në arritur që të mbanë dhe do të mbetë të shjenë nëse do të planifikohet një takim tjetër për fund dhe majit në Bruxelles në ndërmjetësimin e Miroslav Lajçak, i cili është një prej 4 misarve tashmë të angazhuar nga vende të rëndësishme të botës të përfshira në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak me konferencën e paralajmëruar ndërmjet presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz. Do të jemi me mysafir tjerë të ftuar në studio. Vetëm pas një bloku të shkurt të marketingu do të rikthehemi sërish në studio. Qëndroni me RTK-n. Atëherë të nderuar shikues, derisa jemi në pritje të lajmeve të fundit nga takimet e rëndësishme që po zhvillohen sot në Berlin në ndërjetësimin e njëkoqirit kancelari gjerman Olaf Scholz, në vazhdim do t'ju sjellim disa nga informacione tjera të ditës së sotme. Presidenti Javosa Osmani ndërkohë ka udhëtuar për në vizitë zyrtare në Panama. Osmani fillimisht do të pritet nga homologu Cortizo Cohen, teksa do të zhvillojë takime edhe me institucione dhe organizata të tjera. Atje presidentja pritet të marrë pjesë në ceremoninë e zbulimit të shtatorës së Nën Terezës, si dhe në një forum të përbashkët me ministren e punëve të jashtme të Panamas, Erika Mojenes, ndërkohë që pas vizitës në Panama, presidentja me ftesë të presidentit të Kostarikës do të marrë pjesë në inaugurimin e presidentit të ri të këtij shteti, Rodrigo Chavez. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj gjatë raportimit të tij para Komisionit për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes tha se synimi i FSK-s është antarësimi në NATO dhe se kjo mund të arrihet me një ushtri që merr pjesë në misione të përbashkëta ndërkombëtare. Ndërkohë, nën kryetari i Komisionit për çështjet e sigurisë Enver Dugolli ka ngritur çështjen e shërbimit të obligueshëm ushtarak. Synimi është antarësimi në NATO dhe këtë mund të arrijmë me një ushtri që përmbush kriteret të vendet aliatës që është pjesë edhe misionet të përbashkëta nësë është nevoja dhe përbashkëta në tërkëntore. Në kuadrë këti synimi është të formuar grupin dërë institucional për procesin e partneritetit për pace, ku kryesuar nga Ministria Punët e Jashtme dhe Diasporës, cilë kemë formuar një grupë punës të veçantë në Ministrinë e Mbrojtjes, cilë punon me identifikimin e gjitha elemente ushtarake për antarësimin drejt partneritetit për paqe. Projekti i shërbimit të obligueshëm ushtarak ka qenë premtim elektoral edhe atë qysh në qeverinë Kurti 1, e di se në atë kohë
ministri Quni në atë pjesën e parë të qeverisjes, kur ishte qeveria Kurti 1, pa të fillu me këtë ide, pa të nënshkru një koncept dokumenta, diçka në gjashme, dhe me pastaj nuk e di deri ku ka shku. Po më interesohet gjatë ti viti, a ka pas levizje në këtë drejtim për zbatimin, apo si me thonë zhvillimin e kësaj ideje. Për mes nevojës ndryshimi strategjisë sigurisë, aty është harmonizu edhe nevoja shtetërore, sa i përket edhe shërbimit është arak në vlerësim që do të bëhet, po unë e kom pa të arsyeshme si edhe nevojë shtetërore si do jetë edhe ligji për rezervë vullnetare. Në shosin të armë në Kosova duhet të ketë edhe një rezervë vullnetare i 20.000 vetë. Gjykatësi paraprak Nikolas Giu ka marrë vendim që t'ja vazhdoj masën e paraburgimit Pjetër Shalës, i cili po akuzohet nga zyra e prokurorit të specializuar për krime lufte. Sipas vendimit të gjyqtarit paraprak, ai ka rënë konkludim se rreziqe që Shala mund të arratiset pengoj e curin e procedurave të dhomave të specializuara ose rreziku i kryerjes së krimeve të mëtejme kundër atyre që perceptohen si kundështar të UQK-s, duke përfshirë dëshmitarët që i dhanë dëshmi zyrës së prokurorit të specializuar. Shala u arrestua më 16 mars të vitit 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hagë më 15 prill 2021 në bazë të një kërkese për bashkëpunim në zbatimin e fletarresti dhe urdhrit për transferim të lëshuar nga dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë. Ndërkohë, sot në Departamentin e Krimeve të Rënda në Gjykatën Themelore në Prishtinë është mbajtur seanca fillestare në rastin e 53 milion eurove, ku të akuzuar për keqpërdorim të detyrës zyrtare janë ish-ministri i infrastrukturës Pal Lekaj dhe tre zyrtarë të tjerë. Ata akuzohen se janë përfshirë në afera korruptive, kur ishte vendosur për ndarjen e këtyre mjeteve në emër të vazhdimit të punimeve në autostradën Arbën Gjaferi që lidh kryeqytetin me Hanin e Elezit. Të akuzuarit pas leximit të akt akuzës janë deklaruar të pafajshëm, e seanca e radhës për këtë rast është caktuar më 17 qershor. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar sërish themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar sa i përket shtrenjtimit të energjisë elektrike dhe ndarjes së subvencionimit të 100 milion eurove për energji në veri. Nënkryetari i PDK-s Uran Ismaili tha se faktet të cilat i ka ofruar PDK-ja janë argumente serioze të cilat zbardhën vetëm me themelimin e Komisionit Hetimor. Qeveria përposh që ka shtrejtu energjinë elektrike, që ka bëhë tjetër është të ka ndohë një bugjet, 100 milion euro, po ashtu për të subvencionu energjinë elektrike gjatë këtyre muajve. Dhe në anën tjetër, po ashtu paguin, në përmjet taksave të tyre, në vlerë prej 100 milion euro, në muaj, se që është muaj i mars, kur kemi vetëm 0.56% kërkes mujore për import. Faktet e prodhimit, eksportit, importit të energjisë elektrike, të regojnë për domosdoshmërin tonë të cilin e kemi, si shëshëri për shkuar dhe një fund zbardhjes së kësaj situate. Shoqata sindikale e ÇKUK-s ka mbajtur grevë një orshe për shkak të një urdhri për shkrirjen e klinikës së kardiologjisë invazive në klinikën e kardiologjisë. Kardiologët thanë se iniciativa për ndryshim nga bordi i ŠSKUK-s u bë pa konsult me ta. Tutja ta thanë se një organizëm ndryshe mund të rrezikoj diagnostifikimin e sëmundjeve të zemrës. Ky plotësim ndryshimi statutit të ÇKUK-s parashë vetëm këtë pikë të vetme, pa asnjë ndryshim tjetër, gjë që na bën të dyshojmë për motivet e njëri organizimit të tillë. Ky plotësim statut ka edhe lëshime juridike dhe si i tillë është i pazbatueshëm në praktikë. Kardiologjia invazive gjatë funksionimit 6-vjeçor, si njësi e pavarur, ka treguar rezultatet e jashtëzakonshme. Me që rast, janë shpëtuar mijëra jetësh, janë kryer mbi 12.000 procedura, janë kursyer 60 milionë euro buxhetit të shtetit, si dhe janë ndërprerë të gjitha rrethperimet jashtë institucioneve publike për këtë patologji. Prandaj, duam të tërheqim vëmendjen e opinionit të gjerë se një organizim ndryshe mund të rrezikojë diagnostikimin dhe trajtimin
efikas të smundjeve të zemrës, përkasi është infarktit akut të miokardit, që përpasoj do të ketë edhe rrezikimin e shëndetit publik. Ne kemi bërë disa tentime për të atakuar ministrin aktual të shëndetësisë, por i njëti nuk është përgjigjur dhe nuk ka pasur kohë që na atakoj. Atër të ndëruar shikues, jemi rikthyer sërish me temën e njëjtë, temën me të cilën që nga ora 16 e kemi nisur sot dimazhin e ditës për shkak të takimeve të rëndësishme, të cilat disa kanë përfunduar e disa janë duke vazhduar në Berlin tek kancelari gjerman Olaf Scholz. Më herët kemi parë konferencën e përbashkët të kryeministrit Kurti dhe të kancelarit Scholz, ndërkohë që në këtë takim në qendër të vëmendjes u shtru nevoja e rinisjes së dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por edhe kancelari gjermane përmendi faktin se ky proces dhe ky dialog duhet të përfundoj me njohje reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, gjë që e njëjtën e përmendi edhe kryeministri Kurti, i cili tha se njohja duhet të jetë në qendër të negociatave, jo në fund të dialogut. Gjithashtu në këtë takim kancelari gjerman Olaf Scholz si prioritet të parë e ka përmendur faktin e ringjalljes procesit të Berlinit, një proces i rëndësishëm i iniciativ në fakt e ish kancelares gjermane Angela Merkel, por po ashtu si prioritet të dytë e ka përmendur antarësimin e Ballkanit perëndimor në strukturat euroatlantike, duke përfshirë dhe edhe Kosovën natyrisht, është folur edhe për liberalizimin e vizave për Kosovën, për çka kancelari gjerman disa herë theksoi faktin se Kosova tashmë i ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave për Kosovën, por që ende liberalizim Kosova nuk ka marrë, ndërkohë ai nuk ka përmendur datë se kur Kosova do të mund të ta marrë liberalizimin e vizave, por që Gjermania e përkra Kosovën në këtë rrugë drejt liberalizimit të vizave, ndërkohë që ka folur edhe për çështje ekonomike, për çka vetë kancelari gjerman ka paralajmëruar një vizitë në Prishtinë, për çka më pas kryeministri Kurti ka ftuar atë që të vinë Kosovë bashkë me investitorë gjerman, e kur dihet se Gjermania është një për investitorëve më të mëdhaj në Kosovë, ndërkohë që në këtë konferencë për media ndërmjet kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrit Kurti është folur edhe për luftimin e krimit dhe korrupsionit në Kosovë, është folur edhe për tema të tjera, por gjithashtu është folur edhe për marrëdhëniet e shkëlqyera ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë. Në këto momente, në një takim tjetër, kryeministri Kurti është duke zhvilluar me kërë diplomatën gjermane Annalena Baerbock, ndërkohë që nuk kam ende informacione nëse ka nisur takimi i kancelari gjerman Olaf Scholz me presidentin serb Aleksandar Vučić, takim ky i cili ishte para partë në orën 17:30. Ne do të jemi këtu, do ta transmetojmë drejt për drejt edhe këtë konferencë, do ta shohim se çfarë mesazhe do të marrë Serbia nga ky takim i rëndësishëm në Gjermani. Tani me mua në studio është Valon Murati nga Lëvizja Përbashkim. Zotri Murati, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se të gjitha. Do të propozoj që ti ndjekim megjithatë edhe një herë deklarimet e kryeministrit Kurti dhe kancelari gjerman Olaf Scholz pas takimit, dhe do të rikthehemi në studio për t'i komentuar dhe për t'i marrë informacione tjera që do të vinë. Objektivi i dialogut të Brukselit është një marrëveshje gjithë përfshirëse e qëndrueshme midis dy vendeve, që u hap dy vendeve perspektivën e Bashkimit Evropian dhe kontribon për stabilitetin rajonal. Unë e inkurajova Albin Kurtin për bashkëpunim konstruktiv në negociata. Në fund-fundit bëhet fjalë që nga marrëveshja të përfitojnë njerëzit në të dyja vendet e Ballkanit Perëndimor në tërsi, sepse parakushti më i rëndësishëm për investime dhe vende pune dhe për, në këtë mënyrë dhe për perspektiva për të rinjt është stabiliteti, para së gjithash besimi në një të ardhme në paqe të rajonit. Ballkani Perëndimor është pjesë e Evropës, të gjitha vendet e Ballkanit duhet të hyjnë në të ardhmen të bëjmë pjesë e Bashkimit Evropian. Këtu bën pjesë natyrisht Kosova. Kosova është proaktive dhe konstruktive në dialog, duke sjell edhe propozime në linjë me vlerat e Bashkimit Evropian. Dialogu duhet të jetë i përqendruar në njohje reciproke, pra jo në një njohje e cila vjen në një fund të procesit të gjatë, por si dialog për marrëveshje me njohje reciproke në qendër. Pikpamja e bindja jonë është që njohja reciproke duhet të jetë në qendër e jo në fund.
Për Kosovën, bashkëpunimi rajonal nuk është zëvendësim për antarësim në bashkimin evropian, por për shpejtim. Ne e mbështesim plotësisht procesin e Berlinit dhe e mirëpritëm për kushtimin e kancelarit për të rifiluar këtë proces me një dinamik të re. Valon, çfarë flasin këto mesazhe gjermane sot për Kosovën? Shikon, ne tash e kemi zakon shumë shpesh entuziazmohemi nga deklarata tila, po në thelbë kemi të bëjmë një shtet shumë të rëndësishëm, atë prej shteteve më të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, një prej shtyllave kryesore të bashkimit evropian, e cila e ka një Kosovën ndër të parat. Është e natyrshme që një kryeministër gjerman do thotë të ketë një qasje të tillë, ta them, në raport me procesin e dialogut edhe me faktin se si duhet të përfundoj ky dialog. Sigurisht që gjitha shtetet që kanë një Kosovën thonë që kjo duhet të përfundoj me njohje, po kjo është një proces pak më i komplikuar edhe më kompleks, i cili përkundër faktit që kryeministri thotë që njohja duhet të jetë në qendër, dhe është e rëndësishme se njohja duhet të jetë pjesë e pakës, pa dyshim, por aqë e rëndësishme është procesi, sepse këtu në dialog jemi dy palë, dhe të dyja palët i kanë, ta them, qëndrimet e veta. Është fakt, ta them, kështu tashmë i njohur që politika jonë nuk ka qenë përgjësi shumë serioze në raport me dialogun, sepse e ka pa më shumë si një imponim të ndërkombëtarve, dhe në anën tjetër e ka shëndru dialogun në pjesë të betejës së brendshme politike. Kryeministri aktual, ta them, është në këtë pozicion ku është, edhe për shkak të një, ta them, refuzimi të gjatë të procesit të dialogut, mbi cilin është ngritë si figurë politike dhe mbi cilin ka kriju një bagazh politik. Sigurisht që ajtë ashtë du tjetë pjesë e dialogut, për kundër që e ka refuzu dhe e ka kundërshtu, sepse është e pamundshme që të refuzohet. E mira do të ishte që qoftë ajtë, qoftë skena politike, parti tjera politike, ta kuptojnë se dialogun mbi gjithëm ne du të ashojmë në interesin tonë, të shfrytëzojmë këto mundësi që tash janë kriju rishtazi me zhvillimet e fundit gjeopolitike, dhe ky takim atje, besoj që e ka këtë qëllim, ta stem të ngjall këtë proces të dialogut, i cili në një formë prapë është kthyer në pikën e një dialogu teknik. Ne po flasim me Serbin për çështje, ta them, teknike, po ato mund të jenë të pafundme, nëse nuk e kemi një marrëveshje me cilën ne do të zgjidhim problemet që na kanë mbetur. Po si të arrijë deri te kjo marrëveshje, Valon? Sepse edhe kryeministri po thotë të njohja duhet të jetë në qendër të dialogut, jo në fund. Por sa ka gjasa në fakt që të ndodhë kështu, kur dihet në qëndrimet shumë të kundërta, dihet edhe qasja e Serbisë, dihet pastaj qëndrimi i palëkundur i Kosovës, dihet kompromisa që i ka bërë Kosova deri më tani. Si të vazhdoj tutje dhe si të bëtë kjo marveshje në fakt, sepse po flasim që shumë kohë për një marveshje, por që po vazhdoj në endë tjetim. Në ratë parë, ne do duhet të identifikonim cilat probleme i kemi me Serbinë. Ne asë tjerë nuk kemi ullë, ne kemi thënë, shikoj, kemi shpalë pavarësin, Serbia do të në një. Po, kjo shpalë e pavarësis, ne do të kemi parasysh që ka ardhë ajo si pjesë një procesi. Dhe kalën disa, ta them, kjo procesi pavarësis Kosovës i shtetë dërtimit i ka disa të lashe, i ka disa problemi, i ka disa qështje cilat nuk i ka zgjidhë Kosova deri në fund në këtë proces. Kosova ka një problem të thellë në veriun e saj. Mund që ne mund të mohojmë, mund të mos të mohojmë, por një prej arsye pëse ne dialogojmë me Serbinë, është sepse Serbët në Kosovë, e posaçërisht ata që janë të koncentruar në veriun e saj, nuk e njohin apo e kontestojnë legitimitetin e shtetit Kosovës, e kontestojnë sovranitetin e Kosovës atje, e tjera, tjera. Po në nën tjetër, ne po ashtu kemi edhe disa probleme tjera, cilat do duhet të shfrytëzonim, të shtrojmë këtë dialog, dhe ne deri tash jemi friksuar, përgjithsi përveç epizodeve caktuara gjatë dialogut, të shtrojmë edhe çështjen e Preshevës me Dexhit dhe Bujanovcit, sepse ne prej vitit 2011, deri sot flasim vetëm për Kosovën, flasim vetëm për Serbët në Kosovë, për derisa shqiptarët atje i kemi
në pozicion shumë të shtirë. Ne do të duaj në ratë të parë. Si do të shtrohej tema e Luginës Preshevës në dialog? Po, në ratë të parë, tema e Luginës do të duaj të shtrohej duke kërku reciprocitet. Pra, atë që Serbia e kërkon për komunat veriore, Kosova të jetë, po them kështu, zemërgjër në kuptimin e ofrimit, thëtë, okej, okay, të njëjtat, ne do t'i aplikoni edhe për shqiptarët në Luginë, apo në Kosovën Lindore, apo në Preshevë me drejtë Bujanos, si do që ta quajmë atë pjesë. Sepse janë në situatë identike, po flasë në kuptimin e popullsisë, e territorit, e afërsisë, sërbët atje me Serbinë, shqiptarët në pjesën e Luginës me Kosovën. Nëse kërkohet asociacija. Dhe të thëmë se është një kufi, po, komunat veriore janë në një hartë të Kosovës, po. Edhe ato janë në hartë të Serbisë. Po. Por të dy palët kanë afërsin me popullin e vetë. Shqiptarët kanë me Kosovën, në Luginë e Preshevës, sërbët në veriun e Kosovës e kanë me Serbinë. Mund janë situata të ngjashme, të cila do duhet ne të imponojmë, të bëjmë përpjekje që të zgjidhim në mënyrë të ngjashme. Po besoj që ky parim i reciprocitetit është një parim mbi gjitha shumë i pranueshëm në marrëdhënie të qoftë mes palëve, qoftë mes popujve, qoftë mes shteteve. Dhe neve në një farë forme do të na largonte nga kjo gracka e trajtimit të vazhdueshëm të problemeve të brendshme të Kosovës dhe dialogimit për Kosovën. Po për këtë çështje, ne do duhet të kishim guxim edhe ta pranojmë që ne kemi probleme, dhe ne duhet ta kuptojmë se ky dialog, nëse përfundon qoftë me dështim, pra me mbetjen kështu siç është status quo, qoftë nëse përfundon vetëm me një marrëveshje me cilën ta zëm Kosova ndërton një asociacion, qoftë me kompetenca, qoftë pa kompetenca ekzekutive, dhe nuk ka asnjë zgjidhje për shqiptarët në Kosovën Lindore, atëherë ne futemi në një cikël të gjatë të jo funksionalitetit të shtetit të Kosovës. Do të ishte ndoshta një problem i hapur, që herdo kur do prap do të rikthehet dhe të hapi si temë. Unë as nuk e vë, as në dyshim, ne do të vazhdojmë, se ne edhe sot kemi të lashën funksionalitet, por atëherë do të rritej jo funksionaliteti i Kosovës. Madje po e them kështu pa asnjë hezitim. Qoftë edhe nëse bëhemi pjesë e organizatave ndërkombëtare, qoftë edhe nëse bëhemi pjesë e OKB-s, e me këtë jo funksionalitet mrena, ne nuk kemi ndonjë fitues. Ta shohim Bosnë, ne kemi shumë modele të shteteve që sot janë anëtare të OKB-s, që janë të njohur ndërkombëtarisht, po cilat kanë ngjetë në vend për shkak të funksionalitetit të brendshëm. Ne para se ta shtrojmë çështjen e njohjes, para se ta shtrojmë çështjen e pranimit në organizata ndërkombëtare, të cilat pastaj vinë në mënyrë të logjikshme, ne do të duhet ta shtrojmë problemin, të zgjidhim problemet që kanë mbetë. Dhe ta shtrojmë çështjen e reciprocitetit. Unë nuk kam asnjë dyshim që shtrimi i problemit të reciprocitetit natyrshëm do të çojë do ta rikthejnë në tavolinë idenë e ripërcaktimit të kufive. Si ideja për mendimin tim jo vetëm si kompromis, por unë e mendoj që është ideja vetme dhe e drejtë në zgjidhjen e problemeve mes këtyre dy vendeve. Gjithmonë po flasim për një marrëveshje mes dy palëve, jo për diçka që është proklamuar se do të imponohet, se do të ndosë, do të shndërrohet në precedente të tjera tjera, por në mbrana një kornizë ndërkombëtare, të marrëdhënieve ndërkombëtare. E kam po ashtu shumë të qartë se në këtë moment nuk shtrohet çështja. Nuk do të shtrohet. Unë tash në këto bisedime madje nuk shtrohen çështjet konkrete fare. Kryeministri Scholz është interesuar vetëm ta dinamizoj, ta tregoj një prezencë më të fuqishme gjermane. Sigurisht do të kemi shumë shpejt një intervenim francez të një formati të njëjtë, po atje jo me kryeministrin, po me presidentin, për shkak se atje presidenti është figura qendrore politike në Francë dhe në madhën ndërkombëtare, për shkak të sistemit po në Francë. Kështu që në këtë drejtim, po të tilla takime ne edhe kemi pas. Unë prandaj po them ne nuk duhet të ekzaltohemi sepse ne kemi pas takime të tilla edhe me kancelarën Merkel edhe me presidentin Macron më herët. Sigurisht kemi një ndryshim të kontekstit për shkak luftës, që ne duhet të punojmë, duhet ta shfrytëzojmë, duhet ta forcojmë pozicionin e Kosovës, po mos të mashtrohemi që
Serbisë tash ju ka adopsu jashtëzakonisht shumë pozicioni, duke di që ata do të kenë presion që ta harmonizojnë politikën e saj të jashtme me politikën e përbashkët jashtme të sigurisë bashkimit të Evropian. Vetëse pajtoni besoj se është një pozicion të vështirë Serbia në këtë rast, sepse duhet të zgjedh ose Moskën ose bashkimin Evropian dhe vlerat demokratike. Po, është e vërtet, por po ashtu e ka një margjin... Zash Kosova pastaj në një pozicion më të mirë, më të voleqëm. Por po ashtu e ka prap një margjin manovrimi, cilën kulshën pe, ta zonë, ta shes shumat ndryshim politikës në favor të saj. Pra e ka këtë mundësi cilën Kosova nuk e ka. Kosova është Kosova, Shqiptarët, përgjësi... Po vetëm a guxon të lëshoj pe Serbia në këtë fazë, në këto pika, duke i ditur aleati kujt është. Shumë e qartë, po Serbia, ta zëmë, ju e keni pa që dejtash e ka bërë një politikë cilën ne gjithë kemi mendu që shumë shpejt do të bjenë në pozitë shumë të vështirë, por ta zëmë në OKB ka dënu sulmin, ka votu në rezolutat kunder sulmit rësë, sepse është në funksion edhe të asoj politikës saj të rujtjes integritetit teritorial e tjera tjera. Këndej ka qenë e kujdeshme në mos vendosin e sankcioneve ndaj Rusis, dhe u menoj që kjo do të vazhdoj edhe për një kohë ta qoj këtë politikë, por mos të harrojmë që duke qenë që Serbia ka, po thëmë edhe herë, një margjin të manovrimit, të cilën ne nuk e kemi në kuptimin e lëvizjes, ne jemi të përcaktum drejt bashkimit Evropian, NATO, Shteteve Bashkurat Amerikës si orientim strategjik, qoftë Kosova, qoftë Shqipëria, qoftë Shqiptarët në rajon, pra nuk është që kanë tjetër alternativ. Kjo e Serbisë, ne du të jemi shumë kujdeshëm, sepse sa po mendojmë që Serbia është vendosë në zgrepës, ajo po din me vazhdu me lujtë këtë lojen në mes ty në dy, ta thëmë, boshteve, duke lëshu të njëra pe, duke u tërhejgjë, duke fitu po ena të këtjetra. Dhe këndoshta, ne du të jemi të kujdeshëm që në momentin e që nëse Serbia, ta zëmë, vendoset në një presion të tilë, pozicioni Kosovës nuk është që fuqizohet shumë nëse Serbia, ta zëmë, në një moment caktum, edhe për shkak fitores, tash presidentit fuqizë që edhe për 5 vite tashme, bën një orientim pak më të thellë apo drejt bashkimit Evropian. Ne, por që... më shumë se sa këto lëvizje, du t'i shojmë pozicionet tona, du t'i shojmë se si t'i shrydzojmë dinamikat që përna vinë. Unë e kam një frikë, cilën ka kohë që e kam shpërfaqë, dhe personalisht edhe në përgjësi ne si lëvizje për bashkim, se ne një kohë të gjatë ka vite që jemi duke abuzu me dialogun. Pra, dialogun e thash, si që thash fillim, e kemi shrydzu në betejën tonë të mbrenshme politike, nuk kemi ofru asnjëherë opcione, e kemi mashtru popullin se ne nuk do të lëshojmë fare pe dhe fundi do të jetë i tillë që do të thotë vetëm Serbia do të na njohë. Ndërsa realiteti është që me këto ndryshime gjeopolitike që janë të favorshme për ne, por cilat nëse ne nuk i shfrytëzojmë dhe vazhdojmë këtë kokëforci, mund të na sjellin në një pozicion kur aleatët tonë, qoftë bashkimi Evropian, po mbi gjitha Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të na sjellin në situatë të ofrimit të një zgjidhje merre ose leje. Thotë, e pastaj kjo na lë shumë pak hapësirë manovrimi për të kundërshtu ose për të ofru ne opcionet tona. Po, Valon, po thoni se gjatë gjithë këtyre viteve të dialogu ndërmjet Kosovës së Serbisë, që është prej vitit 2011, Kosova asnjëherë nuk ka dhënë ndonjë opsion, s'ka shku asnjëherë me ndonjë strategji të qartë, apo si ka shkuar Kosova në këto vite në dialog sipas jush? Serbia, Kosova në këto bisedime, ju e dini fillimisht kanë qenë të modeluar si bisedime teknike, fare nuk janë modeluar si bisedime politike. Dhe madje gjithë ne që thonim se e vërtet kjo u pa thënë se do të jetë vetëm dialog teknik. Dialog teknik i cili ishte një hedhje sy në opinionin publik, në vërtet çdo gjë që kemi të bëjmë me Serbinë është politike. Edhe problemet që ne kemi teknike e që në qesharake, deri stikersat e këto problemet e targave, në të vërtet jenë problemet e thella politike. Dhe në këtë drejtim,
ne nuk kemi po asnjëherë që ne po shkojmë në bisedime për të trajtu problemet e mbetura me Serbinë. Është fol vazhdimisht për problemet e Kosovës. Është fol vazhdimisht vetëm për serbët. Është fol vazhdimisht vetëm se si të gjendet një modalitet për serbët, gjithnjë pa qenë të garantuar çështja e njohjes. Ne kemi insistuar që nga fillimi që me Serbinë ne do ta kemi një platformë në cilën identifikojmë problemet që ato kemi dhe me atë identifikim problemeve ne duhet ta fusim krejt pakën e problemeve që kemi me Serbinë. Të fusim edhe shqiptarët në Preshevë, Medveç dhe Bujanovc. Ta zgjidhim me Serbinë problemet të gjitha që ato kemi dhe normalisht përfshi këtu që në këtë marrëveshje fundi kësaj marrëveshje duhet të jetë Kosova funksionale. Kosova as me këtë kushtetutë që nuk është funksionale. Mos të harrojmë, të shpeshe njerëzit nuk e dinë. Dhe kjo nuk, kjo funksionalitet nuk vrejet për shkak që ne si shqiptarë jemi këtu shumicë dërmuese. Kosova nuk mund të ndryshoj asë një presjë në kushtetut pa votat e sërbëve. Dhe nuk jemi të folë për pjesën e drejtave të tyre, jemi të folë për faktin që qoftë për një gabim drejshkrimore, le për më shumë, nuk mund të ndryshosh kushtetutën. I kembi 8 shtyllat e ligjave për cilat ti nuk mund të ndryshosh pa gjysmën e deputetëve të pakicave, dhe ne i kemi deputetët e sërbë cilët... 2/3 e tyre. Realisht, ata kanë, janë vegele Beogradit. Ne du të ashtuizojmë këtë dialog, të ishtrojmë drejt problemet që nga kanë metë dhe të mos frigohemi për ndryshimit kushtetutën, sepse vetëm përmes një dialogu ne mund të ndryshojmë kushtetutën dhe të bëjmë Kosovën shtet funksional. Friga është që nëse vazhdojmë ne kështu, nëse ne mendojmë që status quo është e mirë, nëse ne refuzojmë, thashë edhe njëherë, ne do të na vinë opcione në tilla në tavolinë, cilat realisht mund të na bëjnë edhe më jo funksional si shoqëni edhe si shtet. Valon, kjo temë nuk merr fund, jo, në fakt, sepse është temë shumë e gjatë dhe kemi diskutuar shumë shpesh në këtë studio dhe jam e sigurt që do ta diskutojmë edhe shumë herë të tjera, por për sot unë ju falenderoj që ishit me ne. Nëse s'keni që të një diqka. Jo, ishte qështja nështë a liberalizimit vizave, që është mirë për opinionin me qaru, që ndrimin Gjerman është i qartë, ka qenë gjatë i qartë. Bashkimi Evropian e ka thënë fjallën e vetë, sepse ne shpeshere i bim qafë Bashkimit Evropian, kur mund dhe kur s'mundemi, se Bashkimi Evropian është mekanizme tjilë, cili realisht nuk është që të këthen goditjen. Por ne kemi një shtetë transition, me ka dhe Aljati, cila në ka bloku, dhe ajo është Franca. Ne duhet merremi me presidentin Macron, me Francën, është edhe Holanda, po sidomos Franca dhe fuqia e saj, është ajo që na ka bllokuar tek liberalizimi i vizave. Dhe kjo është e vërtetë. Domthonë Gjermania. Këta kanë thënë edhe të gjithë zyrtarët e Bashkimit Evropian me të cilët kemi biseduar. Po, kjo nuk ka dyshim. Ne kemi një derë, thashë, po na hapet një deriçk shumë e rëndësishme që do duhet ta shfrytëzonim aplikimin për Këshillin e Evropës. Sot e pashë dhe një përgjigje të qeverisë gjermane që e përkra antarësimin e Kosovës, ne du të shojmë, është shumë e rëndësishme që Kosova të bëhet antarë e Këshillit të Evropës dhe që shtetarët e Kosovës përfundimisht të mund të adresojnë problemet e veta dhe në gjykatën evropiane për drejtat njeriut, e cila nuk mund të i bëjnë tashë sepse Kosova është antarë e Këshillit të Evropës. Unë ju falenderoj shumë që keni qenë me ne. Do të jemi sërish bashkë, sigurisht. Faleminderit shumë. Atëherë të nderuar shikues, me kaq unë do t'ju përshëndes, por sigurisht sa po të kemi informacione të reja nga takime që po zhvillohen në Berlin, do t'ju sjellim drejt për drejt, ndërko edicioni qëndror i lajmeve është në orën 19:30, edhe aty do t'kemi informacione të reja dhe lidhje të drejt për drejta nga Berlini. Miru pafshim.